Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4, nderuar teleshikues. Shtetet Bashkuara të Amerikës duket se nuk ka ndryshuar as pak qëndrim ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, të cilin e shpallën non grata në 19 maj të vitit 2021. Këtë duket se e përforcuan edhe një herë sot, këtë ide e nënvizuan edhe një herë sot. Personit të fundit të cilit ju kujtua ky fakt ishte pikërisht Gazmend Bardhi që në 5 shtator të këtij muaji doli të bëjë bashkë 43 deputetë opozitës e ti ula ta në një tryezje që nuk ndodhte tashmë për shumë kohësh. I pranishëm në tryezje ishte edhe Sali Berisha. Çfarë tha ambasada amerikane dhe po e citoj, nuk e kemi ndryshuar pozicionin tonë në lidhje me individ të shpallur non grata në Shqipëri dhe nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Kështu thuaj në deklaratën e sotshme të ambasadës amerikane. A është një paralajmërim për Gazmend Bardhin dhe atë numër deputetesh që duket se u afruan pranë Sali Berishës dhe lëvizjes së tij foltore së gjithë deputetëve dhe mbështetës drejt të tij? Si do ndikojë kjo deklaratë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në paqen e arritur mes tyre dy grupimeve të Partisë Demokratike? Këto dhe të tjera çështje do diskutojmë sot në Open. Me mua është Agron Gjekmarka, i deputeti i PD-s, një herë azinë në kryetari i kuvendit. Mirëmbrëma. Faleminderit. Mirë se erdhët Ervin Saljani, deputeti i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se u gjet. Mirë se erdhët përballë tyre Patos Lubonja. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët Arjon Sulo. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët të gjithë. Në pjesën e dytë të emisionit do të kemi dhe Altin Zaloshin, profesor i historisë dhe civilizimit të qeverisjes nga Michigani. Okej, fillojmë me materialin e parë që flet pikërisht për këtë deklaratë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mbledhjen e tretë të përbashkët, grupi i deputetëve demokrat që drejtohen nga Sali Berisha dhe Gazmend Bardhi vendosën ta zhvillonin ditën e martë në Kukës për shkak të zgjedhjeve lokale, të cilat pritet të mbahen më datë 24 shtator në këtë bashki dhe për t'u shfaqur përpara demokratëve dhe opozitarëve të bashkuar. Në fokus të mbledhjes ishte strategjia për ditët e mbetura deri në zgjedhje dhe për të arritur që koalicioni Bashk Fitojmë të marrë drejtimin e bashkisë përmes kandidatit Emri Vata. Por ajo që dërojë vëmendjen pas këtij takimi ishte një deklaratë Gazmend Bardhit, i cili zbuloi një detaj që në pamje të parë mund të konsiderohej si kontakti i parë që ambasada e SBA vendoste me një grupim, pjesë e të cilit është dhe ish-kryeministri Berisha që pas shpalljes së tij non grata. Në kulmin e debatit për kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Bardhi deklaroi nga Kuksi se ambasada e SBA dhe BE kishin shprehur shqetësimin për të çuar përpara procesin e zgjedhjes së avokatit të popullit. Unë jam përgjigjur vetëm një shqetësimi që më ka ardhur nga partnerët tanë strategjik, përfaqësuesit e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe delegacionit të Bashkimit Evropian, që kanë kërkuar pa humbur kohë të mëtejshme të çojmë përpara procesin e zgjedhjes së avokatit popullit. Pas një heshtjeje që zgjati rreth 24 orë, ambasada e SBA në një reagim për News 24 dhe Balkan Web deklaroi se nuk ka ndryshuar pozicion në lidhje me individët e shpallur non grata në Shqipëri, ndërsa thekson se nxisin të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Shtetet e Bashkuara besojnë se institucionet demokratike e funksionale përfshirë një opozitë janjetike për çdo demokraci të shëndetshme. Nuk është roli i ambasadës që të zgjedhë se kush udhëheq partitë politike në Shqipëri. Gjithashtu, nuk e kemi ndryshuar pozicionin tonë në lidhje me individ të shpallur non grata në Shqipëri dhe nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Pra si që pa ndë njerë, ambasada SBA deklaroi sot se nuk e ka ndryshuar pozicionin në lidhje me individ të shpallur non grata në Shqipëri dhe nxitë të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Saljani, pra përfaqësuesit e SBA-s ju nxisin juve që të shqyrtoni me kujdes angazhimet me Berishën. Çfarë do bëni, do të dëgjoni këshillin e amerikanëve apo do të bjoni angazhimet me Berishën? Si një qëndrim në përgjigje me sa shoh të deklaratës së zotit Bardhi në Kukës dhe nuk besoj që dikush prej nesh të gjithë besojnë opinionin publik, dhe deputetët e Partisë Demokratike të kenë në një dilemë që Shtetet e Bashkuara do të ndryshojnë qëndrim. Ky është një fakt i ditur, është një fakt i ditur po ashtu që ne kemi bërë një betejë publike, edhe po them ne, po unë personalisht që ta kthej kështu, një betejë publike në të cilën kam menduar që gjithë klasa politike, po duke nisur nga Partia Demokratike, duhet të ketë një leadership dhe një drejtim të ri në parti.
Fakti është që pavarësisht se shqiptarët e dinin që Sali Berisha është non grata, por kjo nuk është një fakt i fshehur, është botërisht i njohur tani më, e kanë votuar në masën thuajse 500 mijë vota. Po 300 mijë nëse ka në një tjetër që e kondeston një, po janë naqë, po nuk janë kaqë. Që është një masë e madhe votusish, për të cilët sot opozita nuk mund të bëj si kur nuk ekzistojnë, nuk mund të shmangë dot dhe nuk mund të jetë dot, po themi, përjashtuse ndaj një faktori opozitar, fatmirësisht, apo po themi, edhe nëse nuk duam ne, që mos them në një fjalë tjetër, ekziston aty dhe ne nuk mund të bëjmë sikur nuk ekziston si realitet. Nuk është një çështje që ne po ashtu e diskutojmë mërdhënjen tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo qëndrimin për pacënueshmërinë e mërdhënjeve me ta. Nuk besojmë po ashtu dhe personalisht nuk besoj që do të kishte ndonjë ndryshim qëndrimi, kështu që ky nuk është se është ndonjë qëndrim i ri. Ja, dakord, secili nga ju është në qëndrimet e veta, ju po, keni ardhur në një qëndrim të ri siç e shpjeguat nga i pari, por shpaja, duke qëndruar konsekuente në qëndrimin e vet, ju rikujton dhe ju bën një thirrje. Kjo është e reja. Ju thotë, ju nxisim juve që të shqyrtoni me kujdes angazhimet me Berishën. Ju çfarë do të bëni? Unë mendoj që mund të jetë, nuk e shoh ashtu, mendoj. Është një thirrje për të zgjedhur këtu kam frikë. Është qartë, por kam përshtypjen që mund të jetë nisur edhe nga situata e sotshme ku apo e këtyre ditëve ku Shtetet e Bashkuara apo diskutohet për çështjen me Goni Gal. Kam përshtypjen që kjo deklaratë mund të jetë edhe një thirrje për Partinë Socialiste për të distancuar nga individ të cilët janë në Partinë Socialiste apo në koalicion me të dhe janë të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk e shoh domosdoshmërisht të lidhur me situatën në PD. Pra Edi Rama ka disa personazhe të cilët janë të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndërkohë bashkëqeverisin me të. Pra jemi në kushtet ku sot, po të marrësh votat që ka Edi Rama që bën diferencën për të qenë në pushtet, ai qeveris nga votat që i kanë ardhur si kontribut nga persona të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ju thoni që lëvizja është... Kjo është një thirrje për të gjitha panët dhe ju është fokusuar vetëm tek tani dhe ambasada është bas, kujtohet tani për non grata dhe PS-s. Jo, nuk thash atë, thash që kjo thirrje është për të gjitha palët politike në Shqipëri dhe për ta, ashtu siç e thash drejt për drejt që më duket, u nuk do bëj cir. Po them që është një deklaratë apo kundër deklaratë apo sqarim mbas deklaratës që ka bërë zoti Bardhi, i cili duhet të sqarojë për deklaratën e vet në Kukës. Pra kaq, gjithë pjesa tjetër nuk shoh që të ketë ndryshim, nuk kemi pretenduar që të ketë ndryshim dhe askush prej nesh nuk ka ndryshuar në raport me qëndrimet. Ne kemi një bashkim të gjithë faktorëve opozitar ku unë mendoj personalisht që pa diskutim nuk mund të përjashtohet Sali Berisha nga kjo zgjidhje, për të pasur jo vetëm Sali Berisha, por dhe personalitetet, çdo faktor dhe aktor opozitar në këtë vend, për të bërë të mundur ndryshimin e qeverisë së Edi Ramës. Ne, edhe unë si deputet i Partisë Demokratike, po deputet i Kuvendit të Shqipërisë, jam për aq sa peshë specifike apo jo mund të kem, një garanci që marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jetë e pacënuar, por kjo nuk më... Okay, përpara se ta vazhdojmë këtë debat i cili në fakt sipas meje do na çojë në një zgjedhje dhe pyetja që do më duhet të shtrojë është ju do zgjidhni midis Berisës dhe SBA-ve, në mos ju do ta bëjnë ata. Dhe të shohim si do të shkojë ky debat, por përpara kësaj mendoj që ka nevojë për disa sqarime të tjera dhe po i drejtohem Gjek Markaj. Non grata e Berishës, zoti Gjek Markaj, është çështja që për çau po dën tashmë prej 2 vjetësh. Ju atëherë keni patur qëndrimin se Dash është një vijë ndarëse me Berishën, ndaj dhe mbështetet pezullimin edhe përjashtimin e tij, mos gaboj apo jo. Çfarë ka ndryshuar tani që ju jeni ulur një trojez bashkë me Sali Berishën? Personalisht unë s'kam ndryshuar asnjë qëndrim dhe nuk kam asnjë si mund të quaj revizionim të qëndrimeve të mija në raport me deklaratat që kam bërë, e quaj një fatkesi nga pikpamja parimore këtë që kam ndodhur në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga pikpamja praktike, sepse mos interesimi i tyre ndaj Partisë Demokratike, ose skonsiderimi i tyre, apo deklaratat një pasnjeshme, i shohë edhe si një dritë jeshile për qeverinë që të sillet si dojë me zgjedhjet në Shqipëri, pa që janë kontestuar nga askush.
faktori ndërkombëtar. Deri vonë ka qenë një arbitër në Shqipëri, ka kohë që nuk është më i tillë dhe unë shoh që qeveria praktikisht ka dorë të lirë. Por le të kthehemi tek pyetja juaj. Ne në takimet që kemi shkuar, ose të paktën unë, nuk kam shkuar tek Partia Demokratike e Sali Berishës, ose nuk kam shkuar të certifikoj apo ta njoh Sali Berishën si kryetar. Unë kam shkuar një takim të opozitës. Në fakt e njihni? Ku, jo, nuk e njoh. Dhe ku çdo kush duhet shkojë dhe t'jap kontributin e vet për të ndërtuar një aksion dhe një strategji opozitare të përbashkët duke filluar nga parlamenti. Dhe kjo është e mundur. E tha pak më përpara zoti Saljani që faktorët nuk kanë të gjithë njëjtën peshë. Sali Berisha ka një peshë elektorale reale dhe historike, pa të cilën ti nuk e bën dot llogarinë e aksionit opozitar, pa numrat e të cilit ti nuk mund të ndërtosh një opozit, le të themi funksionuese dhe bashkuar, dhe i e detyruar që të bësh përpjekje të gjesh mënyrën se si mund të bashkohet më mirë në këto kushte opozita, duke ruajtur autonominë në qendrime kushdo që të ruajë ende qendrimin të vet. A keni qenë dorë nga qendrimi i shtatorit 2021 se Berisha duhet pezulluar nga grupi i PD-s? Sali Berishën e ka pezulluar Lulzim Basha nga grupi i Partisë Demokratike pa pyetur institucionet e Partisë Demokratike dhe e deklaroi që është një vendim i tij personal. Sigurisht duhet të qenë edhe për atë, sepse pasojat e treguara në rrafshin praktik, jo thjesht atë njerëzor, një vendim i vështirë, një vendim i diskutueshëm me pasoja shumë të rënda për opozitën. Por aso kohë un kam shpresuar që Berisha do të ndisë një linjë tjetër për të mbrojtur, ai ndoqi një tjetër me pasoja që tashmë janë të ditur, por e quaj restaurimin ose ristabilizimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës fundamentale për një parti politike që pretendon pushtetin Shqipëri, duke ditur cili është ndikimi i këtij shteti në botë, në rajonun mbi gjitha në hapësirën shqiptare, në rrafshin e sigurisë. E di që Lumbonja do të kundërshtoj me drejt për çështje parimore të suverenitetit, por tjetër është parimin e letër dhe tjetër është gjenja faktike e botës shqiptare sot në rajon. Lumbonja, filloj me kundërshtimin. Jo, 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 do të... Si do të jemi pra. Kundërshtoj letër me suverenitetin. Ska lidhje me suverenitetin kundërshtimi im. Ju kujtoj një gjë, se në deklaratën që të cituat, keni cituar vetëm një pjesë, duke i dhënë, duke e bërë titull, gjithë e bëjnë titull. Në deklaratë e shënova dhe tu se e kisha lexuar, thuhet edhe, nuk është roli i ambasadës të zgjedhë kush do të udhëheqë partitë politike shqiptare. Tani, në qofë se nuk do të jetojmë me atë mitin e Amerikës, që çdo gjë që thonë ata është e pacënueshme, do të shohim një kontradiksion. Se nga janë, nën kuptojnë qartazi që me këtë nën gratat mos u merrni, do më thënë ndikojnë për të udhëheqë se kush do të jetë në udhëheqje të partive politike shqiptare, nga ana tjetër thonë nuk është roli ambasadës se kush do të udhëheqë partitë politike. Kështu që unë nuk e kam për çështje sovraniteti, agron. Unë e kam për çështje parimesh më të thjeshta që kanë të bëjnë me rolin, sepse unë do merrem përsëri me një fjalë që tha agroni. Faktori ndërkombëtar ka qenë arbitër në Shqipëri. Apo jo? E vërtet? E vërtet është. Dhe unë mendoj që ne kemi pasur gjithmonë tirani të mazhorancave, s'kemi pas demokraci, respekt për opozitën, por tirani të mazhorancave, që s'është demokraci, dhe kur njëra nga partitë opozitare ka shkuar, ka hyrë në qadrë, apo ka dalë tek një qadrë tjetër, se kanë qenë me 12 qadra, kur kanë bërë protesta për presidentin, për dushkun, për këtë, po ju kujtoj disa raste, faktori ndërkombëtar, duke luajtur si arbitër, ka mundësuar rotacionin, por mundësuar ndoshta edhe një lloj përparimi demokratik Shqipëri kundra tendencës së partive shqiptare dhe liderëve shqiptar për të ushtruar tironi të mazhorancës. Dhe ka qenë rol pozitiv.
Konstatimi im është që me Edi Ramën, sidomos e dytë, për shkak të aftësive, paaftësive, intrigave, quaj çfarë duash, që na i demonstron mirë çështja me Gonigal, aftësive pra për të korruptuar jo vetëm shqiptarët, po dhe ndërkombëtarët të Edi Ramës, faktori ndërkombëtar nuk e luan më këtë rol. Por është bërë palë me qeverinë. Tani këtu është çështja edhe veçanërisht amerikanët, që kanë qenë kampion dhe mbështetjet dhe lobimet që bëhen në Amerikë janë të njohura. Edhe Vučići ka mbështetje në Amerikë për shkak lobimesh, të kujtoj Grenellin, si si ja bën Albin Kurtit apo jo. Atëherë, në këtë situatë unë gjykoj jo për sovranitet, se e dim që sovranitet s'ka as Gjermania, si që të rëgoj Ukrajina e tjera vënde, kur hynë Amerika në loj për interesat tjera që ka. Por, për disa qështje që kanë bëjnë me interesat tona më konkrete, për opozita shqiptare, duke u pasqaruar edhe në përmjet qështje sot me Gonigal, dhe duke qënë shumë e vetëdijshme se kush ishte keqen Shqipëri, të paktën duke ju referuar fjalëve të këtyre, nga 10 vjetë që është Rama në pushtet, do duhet të mbante një qëndrim jo anti-amerikan. Që të shqitë thonë, ku the kështu është anti-amerikan? Jo, një qëndrim kunder këti kësaj zgjedhje duke nxjerë argumentat. Dhe unë mendoj që do të ishte shumë më efikase. Por për fat keq, si pas edhe informacioneve që kemi, edhe hipotezave që ngrenë të dyja bashkë, Lulzim Basha nuk e lundet dot këtë rol, që t'ju thoshte ambasadores amerikanë të që i thanë, juve, me fjalët e tyre, juve nuk është roli juaj që zgjidhni kush do bëhet antar i partive politike, për shembull, fjalët e tyre, po përpocitoj, kryetari i partive politike, në këtë rast, vërtet ka korrupsion, ka pas korrupsion, por ne kemi kaq vjet në opozit, dhe prandaj, këtu rreziku është ky, dhe ju përmbani një qëndrim të anshëm, për arsye që mund t'i dini ju. Po, edhe opozita mund t'i vërnë duke, se interesat e Amerikanëve këtu dihet, no, që kanë interesat e tyre, të fund fare, geopolitike, geostrategike. Dhe në këta aspekt, opozita, se të shi e shof edhe Sarihan, a vetë mos i prekim Amerikanës, sepse këtu është krijuar përshtypja që ti s'vjen do të në pushtet, po së të desh në Amerikanët. Është krijuar si vetë perceptim, po së të desh në Amerikanët, nuk denë pushtet. Unë së përthem t'i është kundër Amerikanëve, për ndaj përthem. Por, në këtë rast, është e qartë, plus që vetë në Amerikë ka pozicionet ndryshme lidhër më këtë. Tani, ai kongresmeni i Partisë Republikane, nuk ja kujtoj emri, ka ngritur problemin se FBI-a po mbron për të mbuluar gjëra që ka bërë edhe kundër Republikanëve me Gonigal. Pra, edhe Amerika së është një, ka opcione. Pra, ju po thoni që duhet i kishtë mbajtur më parë, apo duhet i mbajtë tani kjo pjesë e PD-së të qëndrimë? Për mendimin tim, duhet i kishtë mbajtur që në fillim dhe s'duhet ishin për qarë. Kjo është për Lulë Bashën, tani kemi, kjo është për Lulë Bashën, tani kemi zotrinë. Tani kemi zotrinë. Tani, mendimi im është kë, që ose flitit për pikpyetjet e bashkimit, sigurisht, roli i SBA-s në këtë loj hynë të këto pikpyetje, por këtu duhet më shumë guxim, sidomos, mbas zbulimit që është me Gonigal. Se edhe këta duhet të ishin ndryquar. Unë vëre Lulzim Basha, që është viktima kryesore që është me Gonigal, e keni parë flasë në herë e? Shfet fare. Po që a thotë Lulzim Basha? Dhe në merim dy fjallet dhe mbyllë. Lulzim Basha kërkot të thotë që unë jam i vetëmi, që jam kundështari i vërteti Edi Ramës dhe Sali Berishës që janë bashkë. Dhe me Amerikën. Edhe me Amerikën. Tani, një logika me e thjeshtë, në qofë se lindita Nikolaj. Regjia, do duha të shikoni se sa shumë qeshin Gjek Markaj dhe Saljani. Jo, po Marte, në qofë se lindita Nikolaj, e ti shumir atere, që kundështari yllu, i vërtet është Lulzim Basha. Apo jo? Po. Apo kjo, Ermonela Felaj, edhe Edi Rama. Atere, si shpjegohet që gjithë kjo përpjekje që ta marri Lulzim Basha atë kryetarën e grupit,
kur ky është kundërshtari i vërtet se me tjetrin po bashkëpunojnë nën hije, nuk ta nuk e ha njëri këtë. Mund të bëni ndryrë nëse më lejon. Po, Sula, se shikoj, ne nuk jemi në situatën që mos si prekim, apo mendojmë që kur ka qëndrime të caktuara që nuk janë parimore apo që nuk i besojmë, nuk do të flas. Unë jam duke thënë këtë gjë dhe kam thënë prej kohësh që Shqipëria dhe Partia Demokratike pa diskutim që kanë nevojë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë këtu dhe si garant, edhe si siguri nëse doni, edhe për të ruajtur balancën e pushteteve. Dhe ajo që tha Agroni, zoti Gjekmarkaj, pak më përpara, për situatën e një lloj arbitri që ka bërë rolin e dur, përfshi edhe rastin për të rikujtuar disa në rastin e ligjit të dekriminalizimit që ne thuaj se imponuam me ta, se nuk është se kishim numra, apo në rastet kur ka apo kur janë investuar në çështjet e reformës zgjedhore apo në çështjet e ligjit, pa diskutim që ka dhënë kontribut pozitiv dhe në këtë sens është një prej drejtimeve që unë mendoj që duhet të jetë garanci e përreshme dhe që ne si përfaqësues të PD-s duhet ta mbajmë. Nga ana tjetër unë besoj të disa parime që si e talon kanë po vi prapë aty. Unë besoj të disa parime që Shtetet e Bashkuara i mishërojnë më shumë se të tjerat. Dhe cilat janë këto? Ato debat që kam diskutuar më dhe kemi diskutuar edhe në studio më përpara, ajo ja do vi drejt për drejt. A mendon ti cili është diskutimi? Që ta nuk kanë luajtur diskutimi me juve apo jo? Po e them tani, diskutimi është këtu. Unë nuk i ve përgjegjësi fare të tjerëve në raport se çka kanë luajtur me ne. Unë i ve përgjegjësi atij që është aty mbrapa, që ka qenë drejtues i opozitës. Nuk na kanë fajin as Shtetet e Bashkuara, nuk na kanë fajin as Bashkimi Evropian, nuk na ka fajin as në një tjetër aty, as po nuk ka kanë pushtet. Grafa e ka caktuar SBA, vendimi drejt, vendimi gabuar, pezullimi, vendimi drejt, vendimi gabuar. Këto janë opinionet që duhet jeni sot. Po e u them unë, se kjo nuk është me bardhëzi. Nuk kemi diskutimin vendimi drejt apo i gabuar, ne nuk e kemi thënë në njërë këta. Ne nuk mund gjykojmë një vendim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por unë ditë mas, jo, nuk rri aty, unë ditë mas një gjë, që pavarësisht një betejë që ne kemi bërë publike, edhe këtu në këtë studio dhe në studio të tjera, ku kemi thënë që ky qëndrim është një qëndrim që duhet të ndjek elektorati mendon sot që Sali Berisha ka 500.000 vota. Tani në këto kushte unë nuk mund të vazhdoj të shërbej Edi Ramës dhe them që unë do të qëndroj, por nuk ka lidhje ose në fund të ditës me të drejtat ata thonë që e përcakton popullit dhe shqiptarët se kush e drejton partitë politike. Dhe unë do të them në këto kushte unë i qëndroj të gjithë parimeve të mia dhe në me gjithë këto po themi nuanca të ndryshme që kam në atë parti, them që është domosdoshme që Sali Berisha të jetë pjesë e gjithë po e quaj skalionin, apo që të doni të quajmë opozitën, formacioneve opozitare, për të bërë mundur ndryshimin e qeverisjes. Dhe unë i qëndroj të njëjtave gjëra, por sot, nëse ka një njëri që është më anti-amerikan, nëse ka një njëri që mishëron të gjithë vlerat të jo të fuqis të Putinit, po të gjithë veseve negative që ka putinizmi, të pronësimit partis, të kapjes pas karrigës, të prishjes zgarës, të preashtimit njerëzve që mendojnë ndryshe, të thot një gjën publik dhe një gjë tjetër në realitet, ky është Lulzim Basha. Pra që mund thoni për një njëri që dele dhe thot 10 vite me radhë, ju ka thënë ju në studio që unë jam kredar. Zero. Më thoni një qëndrim, ja po ja themu. Këtu jo, fare. Këtu jam plotësisht, kjo është një mit që do, zotri, i nderuar zoti Sulo. Këtu është një gjë pa vërtet. Duhet të ndar një njëri, ja po ja themu. E di ku jam ndarë unë, se nuk e di. E mbylla që po marrë shumë kohë, po të themi gjë. Nëse ka një pik që unë jam ndarë përfundimisht. Po, debati thelësor është ky dhe shumë mirë që e ngrite për ta thënë. Nëse ka një pik që unë jam ndarë përfundimisht edhe me atë zotri është kjo. Është i vetmi njeri në këtë vend, i vetmi politikan që ka një akuzë nga shërbimet dhe nga Shtetet e Bashkuara për financim rus të pasqaruar. Dhe unë besoj më shumë dhe drejt për drejt i qëndroj të njëjtë gjëra. Po pritet se pyllat tani se do vi. Këtu ka vetëm një qëndrim zotëri. Jo, fare, këtu ka vetëm një qëndrim. Një njeri i cili është po njësoj një losur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si Lulzim Basha që e mba peng. Një njeri që ka po të njëjtë cene, po them unë, si Sali Berisha në drejtimin e partisë, po që s'ka të njëjtat vota si Sali Berisha. Pra ky ka 500.000 vota, ai tjetri tej 200.000 vota. Dhe i shërbe Ramës. Ky është në opozit me Ramën. A i tjetëri i shërbe Ramës. Ky
nuk takohet nga amerikanët, ai nuk takohet nga amerikanët. Çfarë dhe ka kuptuar? Tu janë në të njëjtën situatë. Jo, nuk është kryetar. Nuk është zëvendësi, është pa vërtetë edhe kjo. Është takuar si kryetar, se edhe ajo ka qenë një hile tjetër, sikur ka pasur kryetar të një partie politike. Këtu jemi në një diskutim tjetër rrotre. Këtu jemi vetëm në një diskutim. Si kryetar i pretenduar, jam më përgjigj të mos, më thuaj fakte gjëra që janë. Si kryetar i pretenduar i Partisë Demokratike sot, se nuk është e me liq, ke parti të atakoj njëri. Po ma gjete këta. A, deri tani s'ka, po mbaroj filmi pra, që por që të të redim, që është fakt njërë. Qa të redim? Është fakt njërë, po një fakt, vetëm një fakt. Basha, bështetit nga ambasada jo, amerikanë. Jo, zero, vetëm një fakt. Fara, ja ku të thotë, ledzoje si që është deklarata e shteteve të bashkuat. Janë të shgënyë, ne nuk përcaktojmë se cilët janë drejtuese. Se nuk punon dhe aji, se nuk e mori për dënë, se i këtë ne po flasim për një tjetër. Mit. Unë të ka pa një kontradikt, mos unë zesë, s'ka problem. Po jo, e ndërton një gjë që se është fakt, thua dhe qëndrimin tim, si kura kam thënë unë, dhe pasaj thut kapa. Që kapa sa të qëndrojnë fare? Si? Keq logaritja juaj, dhe me thënë keq vendosja juaj në këtë debat, është që të bëmi më rafë. Është minimumi pa qartësia. Në rrugë në durë, futi. është minimumi pa qartësia. Kundër Ramës do jemi? Pa qartësia, zëtë. Që të bëmë dërë? Pa qartësia. Ma thuj, ku? Dhe me thënë, deklarata e sot me shteteve, e ambasadës shteteve të bashkuara, është një soj në vazhdën e barit. është me but, po o ani këtë, o se përjashtuat të, dhe nëse përjashtuat, po barë doa, mos bëni këshu, tha zonja Kim, dhe sot është një të gjë, nëse përjashtojmë, që në tha popullit, që në tha me, pikërishme, ore popullit, që në tha popullit, thot 500.000 vota, janë në të flasim për popullit, po e me njerëzit pra këtu merën, ne themi që atho njerëzit, po me njerëzit, po me njerëzit, po njerëzit janë në Berishën, me rekull të reshit, jenë në Berishën, pa diskutim, jam për po të themë, nuk thash, jo, ose në thuaj, jo, e ke Ja po të thënë drejt për drejt. Sali Berisha, nuk mund të edhe me kundërshtimin tim, jam nga prit dhe prit, edhe të shkëta të fuash Berisha, se ju jeni mësuar bardhezi, se nuk jemi parti e punës, nuk po të thënë që mi, unë kam qartësin që jam një garanci aty, edhe për shtetet e bashkurat e Amerikës, dhe po të thëmë të gjë, nuk varet nga unë, as nga ti. Nuk kanë pjëtu nga nukrata, Do mlesh të përgjigjem. Ata të duan ty. Po do mlesh përgjigje për mua. Zoti Saliani të duan në qoftë se ti je i qartë. Sali Berisha je i qartë fare. Jo kundër Amerikës, jo. Jam rapo ta them tani. Kundër kësaj gjëje, është Sali Berisha edhe pa dashjen time, edhe tënde, edhe të disa tjerëve, sot është kryetari i opozitës. Unë e njoh këtë fakt. Unë po them nuk e njoh si kryetar të Partisë Demokratike se aty ka një kontestim dhe nuk ka një proces. Po s'është në sens fare, mos s'është përcaktuar nga unë. Kryetari i opozitës në Shqipëri përcaktohet nga vota. Jo, e ke gabim. Se PD-ja. Po, më i gjerë. Ai ka 500.000 vota. Ti thu kryetar partie. Ore kryetar partie mund të jetë djesë. Kryetar partie mund të jetë zoti Agron Gjekmarkaj. Po ndërkohë, çdo partie ka 10 parti sot në opozitë. Po kryetari i opozitës është ai që ka më shumë vota zotrik. Këtë dhe përcakton vota. Dhe unë po të them, në PD ka një kontestim për çështje ligjore. Në opozit, për te nesh, ka një gjë që ka zgjedhur populli. Kryetari i opozitës në Shqipëri i votuar është Sali Berisha. Tani, ose këta, që votojnë. Ju unë kam pa qartë pozicionin tuaj, jo të personal. Të 22 deputetëve që u bashkuan. Po tani u qartësove. Jo, është ai kryetari i opozitës. Është ai kryetari i opozitës. Ju keni shkuar te kryetari i opozitës. Jo, por, ju keni mbështetur spallin e tim ndrata. Kam një pyetje. Kaq, kam një pyetje se diku e ke nonsense. Tërhequr. Jo, më, ke një nonsense, Por nuk e tërhoqët. Je indoktrinuar, zotëri. Je indoktrinuar. Hape pak dhe apazonin se je indoktrinuar. Kam një pyetje nëse ma lejon, po e kam për publikun, jo për ty. Por Berisha prandaj nuk po Berisha dhe Bardhi nuk po bëjnë atë gjë. Lera më se kjo është, po kjo është indoktrinim, ose mos po bëjnë teknikalitet në ligjor. Por një pyetje, kam vetëm një pyetje. Ore, zoti Dashej, zoti Mediu, zoti Duka, prit o zotri, prit, ka njofin që vinë aty, po njofin Berishën për kryetarët për dësë. Aty ka formacione, prit ma se, këtë doni ju, ju doni të bëni bardhezi. Aty ka njerës që kanë partit të ndryshme, ka njerës që kanë qëndrimet të ndryshme, ka njerës që nuk
e pëlqen njëri tjetrin, nuk është grup shoqëror politik, ose ne ulëm aty me njëri tjetrin zgjodhëm shokët. Ne po njohim një fakt politik. Aty jemi për shkak të votave që gjithë secili ka rreth përfaqësimit çka. Dhe jemi të detyruar të jemi në opozitë. A doam ka zgjidhje tjetër? Ka mund të bëhemi si Basha me Ramën? Unë s'jam për atë variant, s'do bëhem kurrë me Ramën. Ndryshe isha bërë me Ramën ose ai tjetri. Çfarë diskutimi bëjmë? Ti thua që pse ti je me këtë që është kundër Ramës? Do shkosh me Ramën në fushat 2025-ën do shkosh. Me opozitë. Derisa ti po. Një sekondë, pse po? Do shkosh Kukës, ishe në Kukës. Tëra rasti je i dërguar i kryetarit të opozitës Berisha isha në Kukës. Dhe do mbash mitingun e para nesër. Kuksianët do të bëjnë pyetje. Çfarë mendoni zoti Saljani për nongradën e zotit Berisha? Do të thotë gratë zoti Berisha. Ja, do ta them. Do mblesh të përgjigjem. Ja po të them këtë. Kuksianët e kanë qartë fare. Ka një kandidat qeverisë, një kandidat të opozitës. Ça do vetë do ju them? Do ju them votoni qeverinë, si mendonte? Se kjo është të thjesht fare kështu. Po ça pyetat po thon si ka aty ka dy një opozit. Ore, o zotëri, këtu ka një kandidat qeverie. Po jam është qartë fare se a më pyete. Ja se na ndjekin njerëzit. Ka një kandidat qeveria, një kandidat opozita. Ka dhe njëri tjetër që ka para, ka marrë parat, po s'ka as kandidat asgjë, se i duhet qeverisë. Tani unë do ju them votoni kandidatin e qeverisë. Unë do ju them këtyre pas, si është mbyllur debati dhe ka 2 vite debati për çështjen e Sali Berishës, unë do e mbaj çështjen te opozita për të shërbyer Ramës. Unë do i them drejt për drejt, votoni kandidatin e opozitës dhe nëse do voton dhe Sali Berishën. Po lere për çak të sot, ore, është e kaluar ai muhabet. Ka ikur se ka 500 vota. Është sot, është e kaluar ai diskutim. Ne gazetarë jemi më të qartë, ndoshta se s'kemi kemi pesh politike dhe je indoktrinuar zotri. Unë indoktrinuar, unë them që kanë gabim atë rast. Shiko kush nonsens, e nisi pak Lubonja, po ju nuk të lini. Më qet. Do me thënë, ata thonë që partit politike, ne nuk hymë në zgjedhjen e kreve të partive politike. Politikisht korekt. Pastaj thonë, kujdes me Sali Berishë. Mos u angazhoni me Sali Berishë. Po pse se drejton dhe Rama të jetë? Prit një sekundë. Pse se drejton dhe Rama të ata dhe Ramas? Pse drejton vetëm të pse nuk mendoj ti që po do të ndoj ta kuash. Atëherë ja po ta them. Po të mbaroj. Zgjidhim ata të tjerë tek opozita. Po të mbaroj. Unë mendoj se opozita ne presim nga jutëritimi çik më demokrat. Opozita më e madhe, më reale, më e fortë është zoti Berisha. Si ju. S'kemi ndonjë kontradikt. Prandaj mendoj që nuk e adresoj te Rama. Pra, zotrinë e ambasadës, për cilët ju thatë që janë arbitër, të dy zotrinë e zotit Gjek Markaj, janë arbitër, ka nevojë ky vend, në këtë rast kanë të drejtë, po edhe Berisha ka të drejtë. Në këtë rast nuk kanë të drejtë, se në këtë rast janë bërë zgjedhjet, jo s'kam thënë asgjë. Janë bërë zgjedhjet e 6 martit, janë bërë zgjedhjet e 14 majit dhe populli ka vënë, populli opozitar ka qenë Berisha. Dhe ambasada amerikane është përçarse me këtë deklaratë. Ju këtë nuk e thoni. Ju jeni dhe me ambasadën dhe me zotin Berisha. Kjo është kundër opozitës, kundër produktive të opozitës. Pa mirë, në lërë ne këtë. Kjo deklaratë, sepse thotë mos u bashkoni me Berishën. Njerëzit bashkohen me Berishën. Ju po shkoni te Berisha, në këndvështrimin tim mirë keni bërë, po tani jeni të paqartë dhe thoni Berisha është ngrat. Ne kërkojmë qartësi, ne ndihmojmë të jeni të qartë. Patjetër. Për këtë jemi dhe publikun, jo vetëm. Jeni kundër vendimit të amerikanëve për ngratat? Pa qartësia nuk ka dy ngjyra, do të thënë që nëse jeta është plot me ngjyra, të gjitha bëjnë pjesë të qartësisë tek e vërteta, të gjitha ngjyrat. Unë mund të them me siguri që Partia Demokratike pas 2 viteve historike që kemi konsumuar nuk mund të jetë më kurrë ajo që ka qenë më përpara. Pra, duhet të mësohen dhe demokratët, dhe shoqëria, dhe analistët për forma të tjera të bashkëtesë politike të kësaj partie apo të opozitës ndërsi. Çfarë kam parasysh me këtë? Grupi, ajo pjesë prej 14-15 deputetësh, unë flas për vete, nuk kam fol me secilin prej tyre dhe secili mendoj unë është nisur me dëshirën e mirë për të provuar, për të eksploruar një mundësi bashkëpunimi, bashkimi përgjetur format e organizimit opozitës për të përballur pas 2 vitesh me qeverinë e Edi Ramës. Sepse në gjendjen që jemi, ne nuk jemi denjë për përballje. Jemi vërtet me shumë probleme. Kur thash në fillim që është konsumuar shumë histori, kam parasysh qëndrimet e gjithë secilit. Mirë po, në njëjtën kohë është bërë një votim që janë votimet e 14 majit apo 6 marsit, të cilat kanë shkuar kundër shumë qëndrimeve të mia apo të tjerëve. Pra, një masë e madhe demokratëve, një masë e pamjaftueshme për të ardhur në pushtet, edhe unë besoj që Berisha nuk e rrit më këtë masë për ta çuar opozitën drejt pushtetit, por është një masë pa cilën ti nuk vjen në pushtet. Për sa i përket deklaratës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës, për hir të detyrës, unë kam patur
tre apo katër takime me zonjën Kim kur ishte ambasadore, kam patur takime të tjera dhe linja pothuajse ka qenë gjithmonë e njëjta. Ne duam një opozitë të fortë. Qëndrimi ynë ndaj zotit Berisha është i njëjti. Na intereson që opozita të organizohet. Por thënë kjo. Në cilën llogari mund të organizosh opozitën pa mbështetjet e Sali Berishës? Unë jam i sigurt që me Sali Berishën, lider kryesor, për ata që e pranojnë, sepse unë mendoj që e kam mbyllur epokën e qenit lider kryesor dhe simbolik për të përballur për të ardhur në pushtet. Nuk mund të organizosh një opozitë vërtet. Pra duhen ata, duhen ca të tjerë, duhemi edhe ne, faktorët e vegjël mesatar, dhe duhet edhe pjesë e shoqërisë që ende se kemi. Mënyra pa dashur bëj profetin, dhe këte unë e kam tezë dhe qëndrim politik, është federimi i opozitës për të mbledhur çdo forcë opozitare të Shqipërisë me flamurin e vetë. Edhe kjo federatë opozitare duhet të nxjerrë në optikën time një kandidat simbol për kryeministër. Mund të nxjerrë nga brenda opozitës, nga figurat e veta politike, ky nuk duhet të jetë Sali Berisha, sigurisht jo Lulzim Basha, sepse kemi pas 4 herë, 2 herë për kryeministër ka humbur, disa herë zgjidhje të tjera, por edhe Berisha ka konsumuar epokën e vet historike, por në njëjtën kohë, në mënyrë mistike, siç është lidhja e liderit me masën, me votën, ai ka shumë ndjekës, ai mund të jetë kontributor kryesor, është faktor kryesor opozitar në Shqipëri, por varet tek vullneti i tij, se sa do t'i hap rrugë një zgjidhje ku do mbledh çdo energji dhe çdo forcë opozitare në Shqipëri. Ky është qendrimi im personal. Qendrimi im personal nuk ka ndryshuar. Unë nuk kam shkuar tek Fortoria. Jo, s'jam fare me qendrim politik, nuk jam politik. Unë po mbaj kshu je pa parti. Unë mendoj që po bëj. Ora unë po mendoj, që po bëj politik me këtë analizë. Po vetëm ky është qendrimi. Jo, po së pari ti të shikoj ke ndjekës, ti ke votues. Vetja ime zoni që është vetja ime është opozita. Vetja ime jam analist me lopatë. Po jepi lopatë. Jo, jepi lopatë edhe me lëmuaj kaz me ta bëj politikën me vetë. Ma analist me vetë politika zotëri, ti fu vjen analist. Është vetja analist. Ja, po thotë, po thotë. Na jemi në shaka. Do të diçka tjetër jo Saljani, po dëgjoj deri në fund se po thotë diçka tjetër. Unë po jo kem qendrimin është ky. Është tek ju mos jam as. Jemi lopatë në kaz. Duhet edhe edhe. Ti japim drejtë. Po kupton jeni analist politik. Morë zotëri, te po them, edhe. Nuk po ska edhe edhe Berisha, po nuk ka edhe ju shkonit me Berisha, po i thon Berisha sikur. Jo, askush nuk e thot. Po ju bëni mos u bëj kryeminister. Po se më thonë, ja për kryeministër mendoj që ka zëruar, për shkak të thot që thot lopatën e vinit. Çfarë? Nëse Berisha nuk ka hapësirën mendore, lundimiran, ska zonë falar, që opozitës duhet një lider për bashkus, kandidat për kryeministër. Tu jemi në federatë, jo në dy segmente, një segment debati. Çështja është pastaj ha shumë diskutime. Unë i kësaj teze jam, i këtij qendrimi jam, për këtë arsye kam shkuar në mbledhje. Unë kam shkuar tek Fortoria. Nuk kam tradhtuar qendrimet e mia të mëparshme, kam shkuar të kontriboj në këtë mënyrë. Pa qartësi. Mjafton, s'mjafton? Po nuk ti nuk je kleriku i moralit që cakton pulë tani mjafton, s'mjafton. Unë kam bërë përpjekje time. Kemi dalë debat, po them mendimin tim, kundërshtohem. Ja tjetra. Po e kundërshtoj asaj. Kush është kryetari i partisë suaj? Tani sot partia jonë nuk ka një kryetar. Ka dhe partia jonë duhet të zgjidhë demokratë tjetër. Një kryetar, për sa kohë nuk zgjidh një kryetar, duhet bashkohet gjithë opozita, opozita të zgjidhë një kandidat për kryeministër. Dakor, dakor, po me çfarë partish? Po gjithë apo kam çdo faktor opozitar. E para jemi të shëri ata. Atëre ju që shkuat, një pjesë unë juaj, duhet të bëni parti. Okej, okay, ju që jeni unë kam faktor, shkuar në një mbledhje, Servini thotë dy herë kam shkuar në një mbledhje të faktor opozitar. Puna që nuk kam ikur nga qendrimet e mia. Duhet parti. Unë dhe ti pastaj me flamurin tënd, as i vart, me flamurin tënd e amerikan, as si ushtari as kujt ka shkuar si agron si deputet, i dal nga lista e Partisë Demokratike. Meqense më citon ato, them vetëm një fjalë të kërkoj ndjesë. Duhet të bësh parti. Jo, më flis. Një fjalë të parti në politikë. O zotri, nuk e mbush vetë se na e the tezën. Pra, mund të japim një çëndrim dhe pastaj. Po na jep ti recetën edhe mbyllim sot me një. Po ta thash me parti. Po hajde pra ta mbyllim emisionin tani dhe na jep ti federatën. Na si ta bësh federatë? Po mirë, bëhet. Federata bëhet me debat njerëzish, me konsultim njerëzish. Po janë 20 deputetë politik. Do mendoj jam 20. Berisha i ka marrë se i shtojë numrat, ka interes tani fare afatshkurtër e pragmatist. Po kaq. Berisha nuk i ka marrë. Nëse Berisha i ka marrë, unë nuk jam i marrë tek ai grup. Dakor. Për të jap siguri absolute. Dakor, po federata do disa parti. Sot kemi, ata të dyja janë në sherr. Faktor, grupe, individ, faktor,
federatë. Por opozita ka nevojë për fatin se bëjnë që është individ. Po ti, patjetër, po ju nuk jeni nderuar. Po si u vendosën? Jo më, jo më fare, më po ta themi. Po pra, ju jeni në tjetër gjithë me radhë. Po na le të themi se po ju se ka. Por tani kund ti po thuaj një gjë që ta kuptoj dhe po drejtoj me ti për afrimitet ose ju si dush. Po thuaj një gjë që ato element që ne ndajemi, po, ne në opozit, edhe kur ishim një parti, dhe kur ishim të bashkuar, ne jemi njerëz me ngjyrime, ne nuk kemi ushtri. Partia e Ramës është ushtri. Mbeth aty një 250 burra në asamble, i ve aty si pritëm ta marrë logjikën, pritëm ta marrë pak logjikën, se e kuptuam. Ti po thua disa element që ndajemi, po, ndajemi në disa qëndrime. Po, ne po themi që ka një qëndrim që është mirë rëndësishëm sot për Shqipërinë dhe për interesin publik, që të gjejmë pikat që na bashkojnë. Dhe këtu ne themi që bashkimi i të gjithë faktorëve opozitar që janë kundër qeverisë duhet të jetë në një anë. Dhe këtë po bëjmë ne, këtu po koordinohemi. Sepse ke anën tjetër Partinë Socialiste që ke ushtri. Dhe ju thoni, pse s'bëni dhe ju ushtri me Partinë Socialiste? Ose ngrini grushtin pro ti, ose ikni. Po ka që ne po të themi një qëndrim, po pse me Partinë? Faktorizohu, dil me qëndrimet e tua, dhe merë pjesë. Ne nuk po shpallim, nuk po shpallim sot këtë formë e bashkimit. Bërë jemi sot bashkuar opozita. Një minutë, një minutë. Edhe e mbyllë. Saljani, po, do vi me njerë. Saljani, ka një problem në të gjithë diskutimin tuaj si pas meje dhe me njerë, Lubonja Vike ju. Ju thoni, jemi të qartë, ju thoni, kemi qëndrime tona, por një minutë, nuk kemi asin ndryshim qëndrimeve tona, po ama kemi vajtër të Sali Berisha. Këtu ka një kontradikt shumë të madhe. Ja një minutë, një minutë. Jeni ullur në një tavolinë. Jeni ullur në një tavolinë. Po që do të ullur në një tavolinë. Deri dje, thoshin dhe kemi vinë darse, Sali Berisha, vja e kuqe. Sot jeni ullur në një tavolinë me Sali Berishën. Dhe këtu, hipokrizia e parë në thonjëza është pikërisht kjo. Atëherë, këj bashkëpunim nuk është parimor. Është pragmatisë, ju thoni, ka 500.000 vota, Sali Berisha, është t'i bëjmë ne, korruptuar, është armik i demokracisë e Shqipëri, ka të gjitha këto, po ka 500.000 vota, është t'i bëjmë ne dhe vemi të ka i të bashkëpunoj me të. Këtu ka një problem parimor, thelbësori, cili do zgjidhur dhe sjaruar nga ju, dhe pyetja rikthehet sërisht, besoni te non grata e Berishës apo jo, mendoni që është minusi demokracisë në Shqipëri, se në qovë se mendoni këtë, atëherë, levizja ju e mbetet pa kuptim dhe hipokrite. Nuk e di në qovë se do të ashtoj... Atëherë, më pyet e të një? Po, më do të shtoj të diqka... Nëse më pyet e se që ka një gjë që u nuk duha... Ju keni marë një gjë. Edhe kjo në debatin publik mund të ketë një lojë avantaje për shkak se ju jeni gazetar. Pra ju, pavarësisht që a themi ne, ju keni qëndrimin tuaj, ma dhe keni dhe gjykimin që kështë një gjë hipokrite. Unë mendoj që të deformosh, po kam edhe unë gjykime. Unë mendoj që kjo është një qëndrim... Unë s'po të ndaloj, ti pse më ndaloj gjykime? S'po të ndaloj, ma unë thjesht bëra ju një për të thënë. Ndërko që gjykimi im, po prap, gjykim mund të keni, po jo transformim. Ndërko që gjykimi im është transformim. Sepse askush prej nesh nuk të tha, nuk bërë këtu, thash unë personalisht që kjo është një lëvizje e moralit të lartë dhe tjere tjere, po, është një lëvizje pragmatiste. Asë në se thashtë. Po ju thatë, pra ju thatë që nuk po bërë një lëvizje morale, po bërë një lëvizje pragmatiste, po. Parimore, po. Nuk është, po, do dhe këtë, nuk është një lëvizje, është një lëvizje pragmatiste, dhe unë mendoj që duhet bërë çdo lëvizje pragmatiste për të larguar Edi Ramën. Të gjitha, pasi diskutim. Tani, unë po them, po lere më ju po thoni, prindur të amaroj pëse të tërni se s'pëmërin të amaroj dhe lash. Dhe thoni dhe një tjetër, që është po ashtu, e një gjykimi ku di u se qa. Ju thoni, jeni ullë një tavolin, po ne ullëm një tavolin në parlament me Edi Ramën, me përfajsuset e Partisë Socialiste. Po si që lirë ka, po se ne zjeni me ka ullëmi, ne do ullëmi, po më po, ne do ullëmi me cilin do që qytetarët e kanë si përfajsus. Të gjithë faktorët opozitarë që janë kundër Edi Ramës, ne do të ulemi. Ne nuk kemi grupë shokë, është dojnë, edhe zotëri. Ne jemi përfajsus politikë, ne kemi interesin e qytetarëve të partë. Po të ishte për shoqëri, zgjidhja, unë do rria me sulën, për shembull. Unë po them, ne jemi një grupë që kemi një përfajsim të caktuar dhe kemi detyrimin. Se edhe unë dakord me ty jam. Më lërë të them, unë jam dakord me ty. Po, shprende unë një mendim, jo për gjëme që jam në emision. O, unë janë dakord me atë që këtu po t'ishte puna burat mire, burat ndershëm dhe burat pa ndershëm, grata, non grata, ne gjemë ata që janë të mirë dhe s'ka nevoj për demokraci. E thash, e kam thënë dhe njerë këtë, do më partit politike, njeriu antropologikisht ka prirje që të bëhet i keqë kur merë për shtetë.
Demokracia është pikërisht për të kontrolluar Edi Ramën, Sali Berishën, Fatos Lubojën, Agron Gjekmarkën, Selianin, Sulon, gjithë kush kanë pushtet duhen kontrolloj njëri tjetrin. Unë kështu e gjykoj. Dhe në këta aspekt, ky është, do më një lëviz, kjo, ajo që kërkoj, që mendoj unë, është një nevoja një bashkimi të, se ju e keni vënd temën bashkimi i PD-së, jo i opozitës. Pikpyetje PD-së. Dhe si kur më orienton të ka jo, do bashkohen këta tek PD-ja, apo të opozita. Apo jo, apo tek një opozita e madhe, me bashkë me ata tjerët. Unë gjykoj që duhet bashkohen tek ata, po kjo është gjoni tem tjetër. Tjetër tem. Dashi, kështu që edhe në një parti që ka grupime ndryshme, me mendime ndryshme, unë jam dakord. Në fund farë, demokracia thot vota, kush fiton më shumë, më të ketë më shumë pesh, dhe mendoj që Berisha ka shumë probleme, por ky bashkim, ta shi s'di si që në flasë, i PD-s, apo i gjithë opozitës, ajo që mua më ngacmon, që jam kundra se ndjej një lloj manipulimi tek diskursi, është fiton apo s'fiton. Dhe ne vazhdojmë merë me opozitën. Ore, unë dua opozitë të ditë për ditëshme. Unë dua opozitë për çdo ngjarje që ndodhë, që mban qëndrim, për çdo skandal. Dhe këto në vend që opozita, këta, qoftë edhe nga këndvështrime të ndryshme, kur them këta, s'kam parasysh Saljani, bën ca deklarata, Agronin çik më pak, i bën me shkrime, ca gjëra, po, ne prapë se prapë merim, kemi gjithë kohës që gjithë energjit tona, edhe ne si gazetar, i shpenzojmë për atë bashkojnë, as bashkojnë këta. Ndërko që energjit politike të opozitës duhet jenë kundër Edi Ramës dhe partijës ti dhe pushtetit ti. Dhe këta unë nuk e shofë. Por, a fitojmë ne, a është fitu Sali Berisha mas 3 vjetës, këndi unë kër janë zgjedhjet? Kjo është pytja, jo, së është fitu. Atere, rrimë, presim në një tjetër. Ora, opozita është ditë për ditë bësh opozitë. Dhe këtë nuk e shofë, a që më pak e shofë të Lulzim Basha, që e bërë një opozit që është krejtësisht e thash qesharake, sepse thotë që këta janë të dy bashkë, Edi Rama e Sali Berisha, unë po i luftoj këta, po qa po lufton, nuk shkon. Në këta aspekt, që këta janë aty, dhe tjetra është kjo, që kjo është një proces, edhe këta s'kanë gjetë rrugën për mua. Se kanë gjetë rrugë, janë afruar se se ndjenë, që për mua ndjenë që Lulzim Basha nuk mund të afroash me Lulzim Basha. Sali Berisha ka problemet e tia, po ka një shumic, këta ka një rrugë tjetë, po qenë se janë taftë që të bashkohen ashtu si në një loj federate, si sta Agroni, që përsëri do një leadership, po leadershipis mund tjetë vetëm një individ, që të identifikohen me një individ, dhe Sali Berisha Faramir mund thotë që unë jam leadershipi i kësaj shumice, po këtu mund zirët një figur tjetër. Unë jam dakord me këtë, s'ka në gjë, por të ketë një luft për diqme opozitare dhe të ketë një ecje për pare, dhe unë me këta e shofë mundësin e këti loj bashkimi në diversitet. Kur ju thoni federatë, keni parasysh që grupimi Bardhi duhet ketë një kryetar, Basha gjithashtu, Berisha kryetar, pra se cili për këtyre grupime duhet përfaqësohet si një parti, se si? Janë fraksione që i bashkonë një kundështar i përbashkët për 1, 2, 3, 4, 5 arsye faktuar që ka nevojë Shqipëria për rivendosjen e demokracisë për mendimin tim. Njëri mund tjetë në këto dy fraksione, kryetari shumë mirë mund tjetë Bardhi, për shemë, edhe Berisha është kryetari i pjesës më të madhe, po këtu duhet gjetë modaliteti. Problem ka, sepse aty mos harrojmë se rolin kryesor e luan opozita që i përçan që si njeh fare, se s'njeh as Bardhin. Majoranca. M'fal, majoranca, që s'njeh as Bardhin. Dhe në këtë aspekt, unë të këta shof mundësin e një bashkimi qoftë në diversitet. Ndërsa në qoftë se flasë për grupin e Bashës, që është aty shof akoma pak mundësi bashkimi. Do më thënë, të paktën këta i shikoj si kundështarët e Edi Ramës, që nuk duan të përzien, të ndjen, të akuzohen si po bëjnë punë e Edi Ramës i ka... Ndërsa,
Basha ka problemin e Tiranës, që duket që s'është i besueshëm sepse ja ka dhënë ai vulën, ka vënë gjykata. Do tash ti s'po i jep kryetarin këtyre, ja jep kryetarin Bashës, ndërkohë që kanë 9 deputet, nuk shko kjo fare. Këtu në hapin debat tjetër dhe Lubonja. Po, nuk jemi përfaqësues Bashës, se nuk e hapin vetë bashkimin. Jo, në lidh prap me zotrin, jo, dakord, po në qoftë se zotrin dhe gjithë, edhe zoti Bardhi vetë që është gjëja, është më i zëshmi, po edhe deputet të tjerë, që janë goxha deputet, janë 15 deri në 20 deputet. Deri tani, janë të paqartë pikërisht në kuptimin jo se kërkojmë qartësi për kuriozitet, po në çfarë, krahu rajin dhe ku do ta çojnë ata, si do ta forcojnë ata opozitën, si do forcohet opozita. Kjo është temë tjetër. Jo, jo. Lëvizja është efektive apo jo? Lëvizja është, për mua deri tani nuk është efektive. Siç e ka treguar dhe kronika, ka 3 javë, ka bërë 3 mbledhje grupi dhe asgjë tjetër. E para, e dyta, dhe zotrinjt. Nëse proces pra, është proces. Po nuk ka procesi, se ka një kompaktim grupi parlamentar. Titull Luboja nëse ka një politikë shumë e vivace në parlament. Kaq nuk ka. Dhe ka entuziazëm tek njerëzit. E dyta jam lër vetë. Hyn amerikan, ashtu si ndërhyn. Është problem ky. Ah, bravo. Prandaj duhet sqaruar. Jam dakord që zotri thon Amerika është okay, dhe Bashkia thot Amerika është okay. Atëre bashkohen kështu. Tani për interes pragmatist si tha, Salian. Le të bashkohet dhe Bashkia, se dhe Bashkia thot Amerika është okay. Pra, ajo që po thot Sulo është që nuk mund të ketë bashkim vërtet në qoftë se nuk ka qartësi mbi këtë qendrim, mbi vendimin e në interes publikut, në interes bashkimit të gjithë të forcimit të opozitës. Kështu nuk forcohet opozita. Se deri tani nuk ndodhi. Na jep 5 pika si forcohet opozita. Kota tani takim. Po kam seriozisht, sëmbas janë vleshmi. Por ne shtroni rrugën e ta ndjekim, jo, do thash. Unë mendimi im është drejtën të ndejë të rish, as andej as këtej, po do krijosh formacion politik. Po çdo fantas andej as tema. As me Berishën as me Bashën. Ja po jeni kështu. Jo, më kur do të nuk jeni ti një kryetar e para, një parti ka kryetar. Partia Demokratike, për ju cila është Partia Demokratike? Basha apo Berisha? Se diskutojmë për 2 vitesh, është e krizë dhe kanë ndodhur gjëra pas zakonshme në Partinë Demokratike. Kanë ndodhur lëvizje tektonike. Nëse pretendojmë më se ajo parti është partia para 5 viteve para 10 viteve. Nuk është se ke Amerikën mbi shpinë, kjo nuk diskutohet, unë s'po them gjë. Dhe ke kjo opozitën e përçar, nuk po prandaj është nuk bëhet kjo dora ashtu më jep 5 teza si për opozitën. Inteligjenca politike dhe kreativiteti politik kërkon. Shumë mirë që keni marr, po i pa mjaftueshëm. Sulo. Është i vogël. Kreativiteti politik kërkon zgjidhje se si mund të dilet nga kjo situatë duke ruajtur secili kuotat e veta politike, njerëzit që kanë nga pas, për të shtuar po ta tha Lubonja trenin e fortës opozitare. Jo, nuk kam mend të bëhem fraksion të Berisha, s'kam mend të shkoj tek Berisha. Kam mend të rri tek opozita që më ka votuar para 2 vitesh. Si në ajër? Jo, por opozita nuk është në ajër, opozita është tek njerëzit apo është në parlament. Opozita mund gjej forma bashkëpunimi, ja bën këtë vullnet, formulat gjinde, formulat janë çështje, formulat janë çështje teknike. Ku do të shkosh politikisht, ku do në cilin tribun do dalësh? Prandaj ajo Lubonja është racionale. Po ju se keni bërë as atë, fraksion, patjetër fraksion. Përfaqësues, përfaqësues, kryetar, nën kryetar, si ti doni ndajeni, jeni të respektuar jo, për kontributet. Ti ke, po duhet të ke shumë të ngushtë të ndarë me njëri tjetrin. Po jo, është ky problem, se sepse ka nuanca, ka nuanca, ka nuanca. Po kjo pra është jo efektive, jo. Ose okay, ne mund të përgjigjemi nëse ju i keni këto, se ju i keni disa paqartësime, sa shohë edhe publiku ne mund të përgjigjemi. Gjithmonë mos e bëjmë në përmirësim të opozitës, mos e thua pse ndryn. Të bëjnë shtet. Tani, përmirësim të opozitës ku e çon. Përgjigjem unë, mos e mos thuaj që pse ndryn. Tani, Ka dy gjëra nga këtë diskutim. Spari, unë besoj që gjithë bien dakord, për ju mbase nuk bini zotë Sulo, po që ky akt që e kompaktson më shumë opozitën, që e bën në 43 deputet, që përballen me qeverin dhe jo 20 deputet andej 15 këtej 7 këtej 2 andej, e bën më të fort opozicionin në parlament. Së dyti, ky akt tregon tek qytetarët që pavarësisht dallimeve ne kemi një qëllim themësor dhe të madh, të largojmë Tiranën. Së dyti, ne nuk po themi askush prej nesh që ky është akti fundor që e zgjidh të situatë. Ne po themi këtë gjë, që ky është hapi i parë, pa diskutimi, pa mjaftueshëm, por që çon drejt një rrugë zgjidhje, sepse nëse do ta kishim zgjidhur nuk do ishim në këtë diskutim sot. Së dyti, unë mendoj që ka ikë llogaria se ju thoni i katërti. Nëse ju mendoni dhe thoni me patjetër që kë keni kryetar, unë nuk besoj kemi ikur në nga këto tenverizmit, që patjetër duhet kemi një kryetar që tecim, se cili prej deputetëve është përfaqësues dhe nuk mund të ketë një përfaqësues përfaqësuesi. Ne përfaqësojmë qytetarët, të gjithë aty, nuk na etiketon dot njerëj asnjërin.
As mua, zotin Gjekmark, as në tjetër e shiktia për është e ati, se kjo është një lojë publike, unë nuk jam i askujt, zotri. Unë jam përfajsus i qytetarve dhe i zgjedhur nga demokratët. Dhe kam një qëndrim, që mund të kem dhe ndryshë nga gjithë tjerët. Qa do të themë si që ka, do ma leshta përfundoj të një. Do ma leshta përfundoj. Jo, me jo nuk është shusë. Dhe kjo është një gjithë tjetër. Si, ja po ta them edhe këta. Po, kalohet në për disa etapa, kalohet në disa vota, kemi marrë në momentin që të futet edhe në doktrin. Do ma leshta përfundoj apo? Do ma leshta përfundoj, se aty do vi. Se ti më thua gjëra, që ti qartësoj njerëzit, edhe me doktrin, zotri, dhe mund të ndihmoj dhe Lu Bonja këtu nëse, po mandatin detyrues ka rrëzuar dhe është rrëzuar që pas revolucionit francez. Pra deputeti është përfaqësues i qytetarëve dhe mendon apo i mbajnë qëndrimet në raport me bindjen e vet. Nuk ka kjo partia që nga partia të ashu partin. Ç'do të thotë kjo? Kush është partia? Që nga ky çështë këto. Po prindo se po vi. Ora deri tani ju po thoni atë kjo. Ja po ta them mund tani se ç'do të bëj. Ja po ta them. Po ç'do të bëj? Ikë nga bashkë. Shkove të shkuat e Berisha me thonjza dhe po nuk kemi shkuat. Ku jeni jolla, lërë parti, ku jeni? Mirë, bukur shumë. Tani, ne nuk jemi nga ata dhe besoj që dhe publikut nuk i intereson kjo ku jeni ju. Ne jemi në opozitë. Ne nuk kemi ikur nëse ka një ndarje në këtë vend. Parimore ka, jeni opozitë apo në qeveri. Nëse ka njerëz që nuk kanë lëvizur nga pozicioni opozitar, jemi ne. Do ta themi, do ta themi të dy në kohë. Do është vërtet kjo. A është vërtet kjo që nuk kemi? Po jo, ta themi prap. Se ju thoni keni lviz, jo, nuk kemi lviz. Ne kemi bërë një betejë brenda partiake ku kemi thënë që në një moment caktuar ky qendrim duhet mbajtur. Ka pasur zgjedhje të brendshme që janë edhe të konfirmuara dhe zgjedhjet e lokale të disa hershme që kanë ndryshuar situata. Pse nuk keni parë ju zoti Sulo që Shtetet e Bashkuara pas primareve bashkohen gjithë kandidatët? Atëre nuk qenë bashkim me tezën. Bashkimi vërtet. Gjekmarka ka të bëjë federatën, patjetër. Ja do vitet 2025 ku thoni ju tani. Pa diskutim që ky hap i pamjaftueshëm duhet shoqërohet me hapa tjerë, që do të thotë opozita kështu siç është e pamjaftueshme. Duhet hapet drejt shoqërisë, duhet të rikonceptohet, duhet të ridimensionohet, duhet të ndryshojë nëse doni ju komunikimin politik, duhet të ndryshoj opozita. Ja po ju them tani, opozita. Sepse takimi, po s'po them po doja, nuk po them po doja, un po them opozita. Dhe këtu në këto kushte, un nuk mund të them dot, se mund të thoni ore, po pse bashkoheni se s'do të marr. Pse bashkoheni ju me Nismë Nikësht, që mund të jetë një parti tjetër sot, që ka komplet diferencë ideologjike me ne? Dhe që ju thoni pse bashkoheni, po mos e duhet larguar Edi Rama. Ju nuk ja kërkoni dhe thoni Edi Rama që ka bërë një lloj laramallëku aty, që ka marrë njerëz që i ka akuzuar me emër dhe mbi emër dhe i ka futur grup parlamentar, që i ka bërë ministra, që vajte u përplas atje në 21 janar dhe erdhi në pushtet me ata, që pasi e shan atë partinë që solli pushteti, merr deputetët e saj dhe i kanë grup parlamentar, që pasi ka njerëz të shpallur non grata aty dhe i mban pojsoj, ju thoni që ky që ka të gjitha këto mekanizma jo demokratike, ne do ta arrozojmë si islandez, do themi në nafalni, se këtu është parimi që ne, qa parimi është, cili është parimi qeverisë Rama, ma thoni ju, më shtroni ju tre parime që qeverisë e di Rama, po, mi thoni tre të Ramës. Unë kam një pyetje, unë përgjigje me një pyetje, a me ndoni ju se non grata e Berishës është realizuar nga Rama me Gonikon? Po shko, tani, ju thoni ata them unë, cilat janë parimet e di Ramës, pa këtu dhe kjo? Po pra, po ju mendoni që Rama ka përgjithësot zeza, e ka bërë dhe të zezën e Berishës, apo jo, se këtu ndajë kjo gjë. Po përgjigjem drejt për drejt si që përgjigjet ju. Qfar lidhje ka kjo me, po ju përgjigjem me i pyetit onë, qfar lidhje ka kjo me rritin e qmimit qeqerit? Drejt për drejt si që përgjigjet ju. Ka shumë lidhje me qmimit. Me qmimin e qeqerit, qa lidhje ka kjo? Me gjitha ushqime. Drejt për drejt, o zotri, tani, unë ju bëj një pyetje drejt për drejt ju, ore ju që të na gjykoni ne, po ju them, se jeni njerëz që mbroni interesin publik. Më thoni, tre parime mbi të cilat qeverisë Edi Rama, që ne t'i realizojmë dhe ju t'jeni të knaqur. Më thoni që dishtrojmë me cilat janë. Po, Edi Rama, me cilat parime i ka bërë koalicionet, me qa parime i ka zgjedhë deputetët, me qa parime i ka fitu zgjedhjet, por ne do matemi me kundështarin, me ju thoni që kjo që kundështari juaj do nuk të le zgjedhjet, të bën korupcion, të korrupon mediat, të godet mediat që ka kundështare, të vetet të ble kundështari politik, të përdor kriminellët, të përdor drejtësin, dhe ju thoni po cili është parimi ju. Parimi është ky, të largoj me Diramën me qa do lloj forma. Ja po ta them unë, vetëm një parim ka sot Shqipëria nevojë, të largohet me Diramën.
drama. Kaq ky është diskutimi. Dhe të mbledhim çdo njeri, edhe ato faktorë opozitar që mund mendojnë tërësisht ndryshe nga ne, por që janë kundrejt Tiranës dhe të themi, të mblidhemi në një vend, largohemi Tiranën dhe t'i japim rrugën demokracisë. Vetëm kaq ky është diskutimi. Shabani, Adriatik, Lapa, të vinë ata, të vinë ata në diskutim. Edhe ata të vinë. Unë dua të dëgjoj, po ti opozitar, Kanika Berisha krijoi partinë e tyre mbasi ti votoi dhe unë. Teorikisht ashtu është. Po themi, po tash praktikisht duke bërë politik nuk e di se sa, sepse unë dëgjova Adriatik Lapaj para dy ditësh. Sa ditësh. Edhe ai duket qartë se ai mendon që këta do t'i fusin në burg. Këta Sali Berishën e Ilir me këta kundërshtarët. Edhe kështu që unë kështu e gjykova se tha, këta tha s'do kenë kohë të merr drejtësi, ta them unë tha këta, s'do kenë kohë. Ajo gazetarja nuk e pyeti po e ke fjalën dhe për Edi Ramën apo e ke vetëm fjalën për Sali Berishën dhe Ilir Medën, dhe duket sikur do na e lënë pushtetin ata. Pra juve tani këtu duhet të marrë lloj qëndrimi. Ore për qëndrim politik tani. Duhen futur në burg këta apo s'do të futur në burg këta? Se ai mendon që po futën burr këta e merr ky ai pushtetin, supozoj. Ha? Mendon kështu sepse do i ngelet opozita. Edhe Juve ndoshta mendon kështu ose Lulzim Basha mendon kështu. Por mos vall kjo është më e gabuar, jo se kam hallin Sali Berishës se edhe Thilir Metës, ha, kuptohemi, por sepse ngelemi dobësohet edhe më shumë opozita se unë ju përgjigjem. Dhe kjo kërkon argument politik, kjo kërkon intuit politike, që do bërë, qa qëndrim do mbash, së mund të rish, i pa qartë, lidur me këta. Nuk mendoj, Fatos, që asë një deputet i opozites nuk është në pritje të zhvillimeve të tjela, dhe asë njëri për i tyre nuk kërkon një republikë jakobine justicialiste. Por, thënë kjo, ne nuk i urojmë askuj i burgun, por çdo kush që ka bërë diçka dhe vërtetohet në mënyrë transparente, jo politike, besoj bini dakord edhe ju, qoftë i majt, qoftë i djathtë, qoftë komunist, qoftë anarkist, kushdo që ka abuzuar. Po vetëm janë mënyrë selektive, jo, se në qoftë selektive, atëherë jam kundra. Mënyra selektive, mënyra selektive pastaj është puç. Ne kemi parë është selektive. Çdo mënyrë selektive është puç, por deri tani ne po shohim që spaku, të paktën në optikën time, ka goditur mjaft lart tek qeveria dhe duhet vazhdojë ende ta bëj sepse ju mendoni që nuk është Rama përgjegjësi kryesor, po janë këta, atëherë nuk e di sa mund të bëni opozit. Po okay. Pa dyshim, kjo sa diskutim, por çështja është që duke goditur nga krahët, Kosta e mendoi që nuk shkon më tek ata që ikin burg apo hetohen, ata janë të mbaruar. Kosta shkon tek njeriu numër 1 që është kryeministri në këtë rast. Nuk e di. Duhet të themi mbrëmë Altin Zaloshnjës nga Michigani, profesori histori civilizimit dhe qeverisjes. Mirëmbrëma. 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 Ne shumë shpejt do të kalojmë publicitet, po do ju marrë një opinion të parë dhe pastaj vazhdojmë pas publicitetit. Do doja një opinion tuajin, si gjykoni lëvizjen e 20 deputetëve drejt Berishës? Ata patjetër që kanë drejt që zgjedhin për rrugën që ata duan ndjekin. Ata kanë gjykuar dhe mendojnë që atje është rruga në cilën ata duhet të shkojnë. Po problemi jeni që ndronë më i madhë se kaqë. Nuk ka filluar sot dhe do vazhdoj më tutje se sa sot. Problemi që ndronë të konceptimi që nga fillimi. Dëgjova zotin Gjek Marhe që po fliste për drejtësinë jakobine. Këtu duhet ishte vërë një drejtësi. Duhet fillon të që nga fillimi. Për krimet që janë bërë gjatë një periudhë dhe pothuajse 80 veçare. Nuk bëhë asë njerë një gjë e tilë, në qovë se do ishte krijuar, do ishte bërë katarsis i rralë, jo me fjallë, atëre do ishte më i letë për të ecur për para. Për mendimin tim, PD-ja duhet gjenë identitetin e saj, sepse ka një identitet shumë, nuk, unë që e shikoj nga largë, ku që ndronë ajo? Është partia cilën lideri saj, në korik në të njështë, të thoshtë, përgëzojmë fshatarsin për fitoren e arritur. Fitore e arritur ishte lidi 7501. 4500 vrare, 6000 vrare, 450000 objekte pa leje për shkak të ligji. Ka dhe ajo që ka vënë vulën është ligji elektoral i vitit 2008. Sado që të bëhet opozitë në këtë mënyrë se si ata dy lider, Edi Rama dhe Sali Berisha, u dakordsuan për atë ligj, është pothuajse e pamundur që Edi Rama të ikë nga pushteti. Është pothuajse e pamundur nëse nuk bëhen ndryshime esenciale të atij ligji. Sepse gjërat do vazhdojnë kështu siç janë. Në qovë sa ishte në gjëndi që da fitonë të këto zidet e më parshme, pa tjetër që dojnë në gjëndi të fitoj
në zgjedhjet që do të vinë ku opozita është mbledhur në pikë. Pra ju nuk e konsideroni një bashkim real, nëse thoni këtë, të Partisë Demokratike. Pra ky lloj bashkimi nuk e forcon paktën opozitën dhe nuk e bën konkurruese përballë Edi Ramës. Ajo që them unë është kjo që Partia Demokratike duhet të gjejë rrugën që ka vite, ka dekada që ka humbur. Duhet të gjejë rrugën drejt djathtës vërtet që ajo asnjëherë s'ka qenë. Duhet të gjejë rrugën që të shprehë mendimet ashtu si kundër që të jetë një opozitë reale, sepse vetëm ajo rrugë, rruga duke qenë një e djathtë vibrante, e djathtë që është antikomuniste, që i kundërvjet ideologjisë që është aktualisht, vetëm ajo është rruga e vërtetë. Kjo rrugë as mish as pesh, nga një anë pranojmë ligjin 7501, nga ana tjetër ne jemi antikomunist, nuk mund funksionoj më. Dhe pa tjetër që duhet që të marrë qëndrim, në qovë se do që ndryshoj, përsa i përket problemi të qëfar do bëhet me drejtsin e munguar, sepse për ndryshe do rrëdullojme prapë në njëtin vëmë, qëfar do bëhet me një kryetus që vjen dhe jep sot intervista në për televizionën shqiptare, njëri që ka dënjuar njerëz me vdekje, ose ka torturuar njerëz. Qëfar do bëhet me faktin që Partia Demokratike vuri si kryetar gjykatës kushtetuese një njerëz që kishte dënuar me vdekje një prift? A do ta marrë në jetë këtë... Vlaç që ka sot opozita me qeverinë në detaje. Zoti Gjekmarkaj, PD-ja duhet të gjejë fillimisht identitetin, sepse po humb elektoratin e saj të djathtë. Dhe ka humbur pothuajse. Sepse në qoftë se njerëzit nuk shikojnë drejtsinë të vjetë në vend, atëherë ka për të vazhduar prapë ky rrethrotullim dhe gjërat do jenë kështu siç janë. Ai që përfiton nga këto është Edi Rama. Për mendimin tim, ai ka larguar pothuajse fare vëmendjen aty. Shkon në Këshillin e Sigurimit dhe me sharmin e tij sharlatan i jep përgjigje Lavrovit. Si shikoj, nuk është më. Zalosha, ju thoni që duhet gjej vetveten, duhet gjej rrugën e sigurisht, të shkoj tek ideologjia e vet etj etj. Dakord me gjitha këto parim, po kemi një problem tjetër më të madh në Shqipëri, nuk po gjejmë kush është partia së parë, gjejmë partinë. Pra ta gjejmë, ta bashkojmë, ta identifikojmë, ta njohim. Ka shizma, ka ndarje, ka grupime, secili prej tyre nuk njeh tjetrin. Pra problemi është më thellë se sa kaq, thjesht humbja e rrugës ideologjike. Pyetja që kam unë është kjo. A mund ta bëj fituse PD-n Berisha, i cili duket se ka mbështetjen më të mëdhenj deri tani si grupin parlamentar ashtu edhe në antarësi dhe militant Partinë Demokratike duke qenë ngrata? Absolutisht jo. Pse jo? Nuk mund ta bëj sepse nuk mundet që një person i cili ka konflikt me partnerin tënd kryesor ndërkombëtar, ti të arrish që ta çosh përpara doktrinën tënde. Kjo është ose idenë tënde. Nuk mundet. Duhet zgjedhur ky lloj konflikti. Okej, ambasadë amerikane tha sot që ne nuk ndikojmë ose nuk është detyra jonë të zgjedhim kryetarin e partisë, por të gjithë ata duhet kanë kujdes gjithë ata që relacionohen me non gratat. Po patjetër, ky do jetë qëndrimi atyre diplomatik, se ata nuk mund ta thonë troç në një mënyrë ose në tjetër. Ata do përpiqen që të bashkë largohen nga sistemi, edhe thonë që në fundit kjo është detyra juaj që të zgjidhet, nuk është detyra jonë. Po si zgjidhet ky konflikt? Si zgjidhet ky konflikt i madh që Sali Berisha ka mbështetjen më të madhe, votat më të mëdha, konsensusin më të madh në elektoratin e djathtë deri tani. Kështu është, ky është fakt, nuk kemi ç'i bëjmë kësaj. Pra deri këtu ambasada nuk e zgjedh dot. Konflikti i madh vjen më njëherë më pas me non-gratat. Si zgjidhet ky konflikt? Eni, unë nuk jam. Se Berishën e zgjedhin shqiptarët. Patjetër. Berisha, shiko, është e sigurt që Berisha brenda partisë vetë ose sa që ka ngelur nga partia, nga ato 2-3 grupime që janë formuar tani, patjetër pas i lloj diskutimi që ka elektorati më të madh. Ky është fakt, nuk është opinion. Askund nuk mund të thonë ndryshe. Problemi është se si dilet nga ky grupim dhe të shkohet më tutje, të shkohet në pikën tjetër. Që të jemi sinqertë, nuk e di se a PD-ja ka arritur te pika në cilën nuk mund shpëtohet më. Nuk e kam qartë. Është një pikpyetje shumë e madhe. A do jenë gjendja ata që të shkojnë më tutje? Unë mendoj në kushtet të cilës situata është një nevojë përvoluese për një të djathtë të re, e cila i lën brapa gabimet e PD-s, e cila shikon përpara, e cila vjen në mënyrë me një clean slate, vjen e pastër dhe pa ngarkuar me gjithë ato gjëra që kanë mbikuris. Dhe atëre mund bëhet. Nga do na vi kjo djatha e pastër, duket sikur do na vi nga hëna. Ti ishte kaq e thjeshtë. Eni politikën. Jo, është dramatik idealiste sa mirë do ishte, po. Shikoj, sot kemi një problem tjetër, mendoj unë që është
vetë ekzistenca opozitës, a do ketë apo s'do ketë Shqipëria opozitë, edhe shqetësimet që ngriti zotëria sigurisht janë nuanca që kanë fermentuar debatin politik për 33 vitesh që kur ka lindur Partia Demokratike në fillim si front, pastaj një herë shkoi drejt qendrës, momentu duke se shkoi me djathtas, ka pasur vërtet laramanizëm Partia Demokratike dhe ka patur edhe shkëndija edhe konflikte me shtresat, me të përsekutuarit, me ishpronaret, por në llogarit fundit to shtresa pak të nderivon duke që kanë qenë mbështetës kryesore të kësaj partie. Dhe sot, me këtë që është konsumuar, çështja është, a do mbajmë gjallë një opozit për të dhënë identitet ideologjik. Sigurisht mund lindë dhe partit tjera, partit djathta, partit pronarë, që ishtë përsekutuar, që tashme pas 33 vjetësh do duke diçka si jo shumë reale në vetë vete, se ka kaluar shumë kohë, por që mund të ketë si pikë referimi, sigurisht dhe mund të futën gjitha në umbrellën e opozitës. Por ato janë në një moment të dytë, mendoj unë, me këtë që ka ndodhur. Ky debat sigurisht nëse bëhej para 5 vitesh, 4 vitesh, dhe vërtet Partia Demokratike duhet rikthëmeluar, se unë nuk mendoj që është rikthëmeluar me këtë që ka bërë zoti Berisha. Ndoshta është ardhur këtë ditë. Nuk ka qenë, ka qenë një lëvizje për të rimarr kontrollin, jo lëvizje rikthëmeluese. Nëse shtrohet çështja pasi të siguroj ekzistencën e vet opozita, që nuk rrezikon më të shuhet, sigurisht mund të hapet një debat ideologjik. Por duhet të themi që edhe në Shqipëri, si kudo në botë, elektorati tashmë është jo shumë besnik ndaj ideologjive, është një elektorat fluid që lëviz me shpejtësi drejt propozimeve ose kauzave të bashkësisë që partitë propozojnë. Duke mbështetur në moment të caktuar një forcë politike drejt qeverisë, duke e hekur mbështetjen në bazë të propozimeve taktike që vinë ditë pas dite, që ndodhin në Itali, ndodhin në Spanjë, ka disa parime kryesore ku duhet të shikojmë pak antropologjinë kulturore të elektoratit të Shqipërisë. Si ku do tjetër. Jo, ka të drejt Gjekmarkaj se ndonjëherë politikat e të majtë sot janë më të djathta se ato të djathta, pra ka një... Eni zoti Gjekmarkaj ka të drejt, po dërën farë pike. Nuk ka të drejt 100%. Sepse ka njerë të cilët për shumë. Në qofë se marrin të djathën shqiptare, ose njerëzit që do mbështesin djathën shqiptare. Djatha shqiptare mbi të gjitha është djathë antikomuniste. Është djathë e cila e urren komunizmin si ideologji edhe si praktik. Nuk mundet i thua është saj djathë, si kundër sugjerojë zotë Gjekmarkaj, që ju jemi me ne, pavarësi se ne nuk ju kthyem tokat, pavarësi se ne nuk kemi për katarsis, pavarësi se ne kriminelet e djeshën i bën gjukacit e shoqëm. Ky është debat shumë i bukur, po jo i këti momenti, kemi një problem tjetër, ju a kujtoj që problem kemi, duhet të gjejmë partin njerë, ku është të ta identifikojmë si blok dhe pastaj të bëjmë një egzaminim se ku jemi me ideologjin. Partia duhet të gjejë veten, Eni, partia duhet të gjejë veten edhe të arritë kuptoj se ku shkon dhe qa po ndjekë. Kush është, qëfar, partia duhet të kuptoj se këshu si janë gjërat me këto lotë tre grupimesh, nuk mund të shkohet asë kund. E kuptoj. Kjo është ajë që ndodhë. Dhe në qovë se bashkohen to, a mund të shkohet diku në leadershipin e këti personajë ose atri personajë. Unë mendoj që asë njëri nga personajët aty, të të treja grupimve nuk mund të aqoj partin destinacionet duhet. Lëbojnë do të ndërhyje, po është të shumë, e di që jam e vërnes në publicitetin, po për gjoj? Mbi partime, ideologi, që e tha dhe Agroni, për mua më duket si luks për të diskutuar. Përvesh asaj se është shumë i komplikuar. Them luks sepse këtu nuk bëhet fjalë për parti që përfajsojnë, se të ke fundit prapë përfajsojnë, ca shtresash përfajsojnë. Dhe ka përfajsojnë shtresat persekutuar dhe shtresën antikomuniste, po themi, që kjo është një ndarje familjare primitive, por në bot ka përfajsojnë të pasurit, përfajsojnë të varprit, të varfrit. Tani, në bot ka konservator dhe liberal, si që ka në Amerikë, apo edhe në Britani, Partia Demokratike që ishte liberale, po themi, më herët, do më thënë, qëndre e djathën, që se mund të quajmë, tani thotë jemi konservatore, dhe që kuptojmë me konservatore nuk e thonë asë njëherë, por e kanë për një loj pragmatizmi politik që është, jemi me Trumpin me i fjalë,
konservator në Itali, të pak në të dhe në botë, është ka tre. Adheu, Zoti, familia. Shumë e saktë. Tani, këta të gjithë për Adheun janë, edhe Edi Rama është për Adheun, edhe për Zotin është Edi Rama, edhe për familjen është Edi Rama, i ka të gjitha, dhe ekonomikisht është me oligarkët, është, do më dhënë, është një përzjerë edhe këtu ideologikisht, pra këto parti akoma s'kanë formuar fizionomi. Identitet. Që jo bazosh mbi të kaluar, në kaluar mund të luaj një rol, po mbi të gjitha mbi të tashme në kuptimin ekonomik, ore zotri, këtu ka një grupim njerëzish që janë oligark, që janë, mund të quen ekstremidjathi, quen Norberto Bobbio, paparazi, plus munges lirije, ekstremidjathi. Në mënë paparazi, sepse ka një oligarki, munges lirije, sepse po na i kontrollojnë gjitha i kapit gjithë ky, ky është ekstremidjathi, Edi Rama, së është qëndër e djathi, fare, është ekstremidjathi. Edhe njerëzit e pa e varfër, nuk janë të përfajsuar. Kusht i përfajsuar? Përfajsuar vetëm këshu me një kontestim, po s'ka parti që të thotë tjetë qikë më ndjeshme ndaj kësaj, në kuptime njërë, se sa vinë këta, kur kanë ardhë në pushtet, janë bërë prapë më oligarkët dhe këta, sa një Berisha atëherë, bokshtu. Në këtë kuptim ka një kaot, por ajo që është kryesore këtu nuk është kjo, që kjo të duhet bërë, po është zhdukja fare opozitës. Do më thënë, këtu ka një parti shtetë, që opozitën do të blejë dhe opozitën, do dhe opozitën ta ketë për të ngritur kartonat si pas qefit, dhe si e blenë me interesa banale, me interesa materiale, me interesa interesash, me oligarkët, me këta, në mënë, me interesa, kështu që këtu duhet bërë rezistencë për këtë, dhe grupimit, në mënë, mendimi im është, që kjo ideja që të bashkohen gjithë të grupimet, që nga e majta, për shumë është Arlin Qori, thotë jam i majtë, kjo njës mathurja, thonë janë djafë, qëndër e djafë. Lapaj edhe kjo, se kuptojnë mirë, po qëndër e djafë. Po themi, po në fund fare, këtu duhen bashkuar gjithë njerë për të vendosur themelet e demokracisë, pas taj dëbëjmë lojen qa keti ideologikisht, qim përfajson të ideologikisht. Këtu është rënuar demokracia, këtu janë kapur gjithë institucionet. Këtu policia është me shtetin komplet, drejtësin për mua është e kapur, këtu edhe opozita pjesërisht e përqar dhe e kapur, pjesërisht e përqar dhe pjesërisht e kapur, dhe kjo është strategji e Ramës. Në këtu strategji duhet një bashkimi math. Kjo së ndodhë, dhe të mërë është tashime ideologi, me këshu më duket, aje që bënë Sali Berisha e bënë, si që thash, e bënë më shumë për pragmatizm, se thotë mund vitë Trumpi, i cili është konservator, dhe aji mund amë shtesi kundra Ramës. Po jo se ka një parti konservatore, se gjërë sot s'ka qënë konservator, në atë kuptimin e, atë dhe u familia Zotit. Po, parë se shkëm publicitet, shkur do ma thua, shtë ljuta, se duhet shkaj, po. Kam respekt shumë të matë për pëndimet e Zotit Lubonja, i arës zakonisht. Problemi këtu është, dhe kuptoj se ku reaj, ku doj që dajni. Problemi këtu është sepse nuk mund të pretendosh që ti do bësh opozit me një opozit kretësisht pa ideale. Kjo është opozit komplet, kësaj opozit e i ka umur ideali. Nuk fillohet të ndërtojt ndërtesa pa themele. Nuk mund qohet kati 5 pa ndërtuar themele. Për dëja nuk ka pas në jertë themele. I ka shkatruar vetë që në momentin e parë. Dhe në qofë se shkojmë që njerëzit besojnë, që njerëzit thonë se me të vërtet gjatë do të dryshojnë, dhe do shkojnë në drejtimi që ne kemi ndërruar për 3 dekadash, duhet që të dali për para ideja që punët nuk do jenë më ashtu si që kanë qënë. Êshtë e vërtet ajo, Rama i grabiti oligarkët Berishës. Oligarkët e Berishës janë bërë sot oligarkët e Ramës. Këto janë pazarët që bëjnë aty. Po është pazarë, sepse në vetë vetë, dhe njerëzë u duke normale, sepse në vetë vetë nuk ka një ideologi. Që ti është konservator, do të thosht që ti beson që ka një ligjë morali cili vazhdon që të egzistoj. Zoti Luponja e du shumë mirë, është shpreja famshme e ati filozofit nga Kronenburgu. Ndimoj që këzoti Luponja. Në ato e shprejen, lërë emrin. Ok, Emanuel Kant, I'm sorry. Që tho, qëli me ju e si për meje, ligji Zotit bënda meje. Do më thënë që e vënë raport të drejt njeriun me besimin që e ka, kodi e moral bënda meje. Në qovë se kjo opozit nuk ka i denë se ku do shkoj,
se kush është rruga që do përshkroj, ajo mund bëj sa do grumbullime, po këta njerëz që grumbullohen sot ka për ta lënë balt nesër. Po të grumbullohen një herë, jemi në emergjencë, unë jam dakord me Lubonjë kur thotë që është luksi madh klasi për ideologjinë sot. Ne jemi në emergjencë. Jemi në emergjencë. Emergjenca për të grumbulluar për hir të grumbullimit ka për të lënë mes rrugës do prishet makina. Emergjenca është zhdukja e opozitës. Makina është prishur, ka fillu karroca. Ka më. Okay. Nuk ka më goma. Qëndro me mua, do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak. Rikthehemi, jemi në Open, po flasim sot për pikpyetjet e bashkimit të Partisë Demokratike e marrë shka sot edhe nga reagimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që sigurisht fliste për zgjedhjen ose jo, rolin ose jo që mund të ketë ambasada në zgjedhjen e kryetarëve të partive, por kujdesin që duhet të kenë element veçantë në bashkëpunim me figura të tilla. Dhe analizuam në pjesën e parë mundësinë e bashkimit të dy grupimeve që duke se janë ulur një tryezë me 43 deputetë. Do të vazhdojmë analizat tona. Gjek Markaj. Shikom të qenë se jemi tek tema e bashkimit. Vërtet ju jeni moderatori e emisionit, por ne kemi qenë kolegë, dhe më lejoni të ju sugjeroj një pyetje. Mund t'ja bëni edhe zotit Saljani, pse nuk bashkohemi për shkakun e rreth Lulzimbashës për ta mundur Edi Ramën? Po, Saljani, pse jo? Po, shkat, ne po flasim seriozisht. Pa diskutim që edhe seriozisht e kisha sugjerimin. Dakor, po edhe mund të tallemi. Pra, bashkimi ne po themi këtë gjë që Shqipëria sot në situatën që është, ne është luks për diskutuar për programe dhe për diskutime ideologjike, sepse ne po themi që në Shqipëri sot duhet të mbijetojë opozita. Që të mbijetojë opozita është domosdoshme për të mbijetuar demokracia, që është më e rëndësishme për Shqipërinë. Po pse o bash? Në këtë kusht e tani do vi. Tani që të mbijetojë demokracia, ne duhet të mbledhim çdo njerëj faktor, personalitet, parti, shoqat, çfarë do lloji ta mendoni ju, i cili ka qëndrim opozitar dhe pa diskutim ka dhe një peshë të caktuar specifike. Zoti Basha nuk është as opozitar dhe nuk ka peshë specifike në kuptimin pozitiv. Sa i ka një peshë specifike, po e ka negative. Po më lirë të mbaroj se më lirë të mbaroj argumentet. E ka, dakor që e ka, po e ka negative. Pra nëse Sali Berisha, pavarësisht se ka shpallin në ngrada, ka 500.000 vota, Lulzim Basha që ka këtë çështjen me rusët, teq 500.000 vota. Pra, nëse ky asnjë dhe nuk ishte, se nuk u pa. Tani se kam dëgjuar dhe e kam dëgjuar dhe këtë tezë, normalisht ta përfundoj. Po përfundoj. Tani, se kjo është të thjesh, nuk e di domethënë se si mund thuhet këtë tezë. Pra fakti është ky, se bën fakt, e bën fakt Suloja. Suloja thotë që ky vet, po do më lesh ta mbaroj se e the apo jo? Partia, a e the apo jo? Më lesh ta mbaroj tani, se çmend. Tani, ky nuk ka dalë asnjë ditë, pra ta marrim të mirëqen këtë faktin, thotë Sulo, që ajo parti ka marrë aq vota. Ta marrë të mirë qenë, nuk të fakt, i ka marrë se s'ka qenë. Tani që është, kjo s'ka për të marrë asë 120. Kjo s'ka qenë fare, kjo thot e ka marrë ajë. Ore, nuk ka dalë një ditë fushat, ka qenë i dorequr, kryetar ka qenë i të... Ku ka qenë ajë tani, kjo thot ka qenë aty. Ata s'bën fare fushat. Pritani të mbaroj prit. Këtu ka i diskutim tani me qenë se dhe këtë tezën, dhe këtë tezën e kam edhe këtë tezën e kam gjurë. Në partit politike, se mbi vendosë. 100, do më lesh ta mbaroj, do bëjmë mbi vendosjes, se pastaj thua po pse ngazarin. Po. Në zgjedhjet politike, në administrative, vota politike është vota e kandidatëve. Dakor, dakor. Në vitin 2000 merren jo po doni, merrni vitin 2003, merrni vitin 2007, po më lere njëherë ta përfundoj se më çmend. Çesh kë do më japë certifikim patjetër. Ku ndështoje kur ta mbaroj po çe? Ose më certifiko. Merr zgjedhjet lokale vitin 2000, vitin 2003, merr 2007-ën. Për erë partitë e mëdha politike, në zgjedhjet lokale, duke qenë se vota politike është vota për kandidatin, bëjnë marrëveshje lokale për listat. Kanë dalë për erë të dyta, të tretat, madje të tretë, katërt PSPD. Pra ajo nuk është një votë që shkon aty. Ajo është një parti e cila nuk ka kandidat sot Kukës që është zotria. Që vetë e ja jep rama komisionerët, jep rama aparat, jep rama kohën televizive, po s'ka një kandidat Kukës tani. Çka ku janë këta 100.000 veta kur s'ka një kandidat? Si që nga kjo, se ne nuk do bëhemi dot budallënj. Nga ana tjetër, si mundet që ne t'i kërkojmë një njeriu, doni t'u them edhe tjetrën, të vërtetën fare edhe troç. Edhe qëndrimi i këtij sotëm, kthimi i këtij, jo vetëm që bllokon, se nuk e bllokon dot opozitën, por shërbimi i fundit që bën Sali Berishës. Kthimi me të njëjtat metoda i Lulzim Bashës, që mund të shihej në nisje një njeriu i shkolluar në Perëndim, një njeriu që ishte i ri,
që mund të kishte një qasje tjetër politike dhe që unë gjitë paskarrige si Luli paskarrige s'mo nuk shqitet dhe një njëri që ka që nga 2005 që është pushtet në pandër prejrë është modeli mi keq dhe ajo për të cilën ne kemi luftuar edhe kundër Sali Berishës publik. Pra ne për këto pari e me mindarë, të mos pronsohet partia, ky e pronson. Të mos prishet gara, ky prish garën. Të respektohet mendimin ndryshe, ky i përjashton gjithë. Të mos përdoret partia për interesa personale, ky sillet si despot personal. Të mbajnë marrëdhëniet mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky na del që parat ja kanë dhënë ata sipas të njëjtës akuzë, po themi, po të bazohemi, ja kanë dhënë rusët. Pra, në cilën arsye dhe për cilën arsye duhet bashkohemi në me këtë? Se u tha një gjë pak më përpara dhe thuhet shpeshtu, ndryshimet e vitit 2008. Po, un kam qenë ndër ata që kam qenë për listat të hapura dhe kam pas edhe betejë publike për këtë çështje, që listat duhet të jenë të hapura. Po e vërteta është kjo, që nëse në zgjedhjet e vitit 2021, në 25 prill, sistemi zgjedhor nuk do të ishte ndryshuar në mënyrë brutale nga Edi Rama dhe që nuk pati asnjë reagim nga ish-kryetari atëherëshëm i opozitës, Partia Demokratike dhe opozita sot do të ishte në pushtet. U prish dhe u ndryshua sistemi në Mosgaboj korrik të vitit 2021 dhe nuk mori i koalicionave që prishi të drejtën e partive politike për të organizuar në koalicione që e prishi komplet skemën. Diferenca sot mes partive politike në Shqipëri, po them opozit dhe ramë është po thuaj se një treta e votave të pavleshme, 30.000 vota ishte diferenca. Nëse do të kishim sistemin e kaluar, sot do të ishim pushtet. Pse nuk pati asnjë reagim aty? Pastaj ka një gjë, se besoj këtu disa qeshin, po disa jo dhëm koka. Po si mund të dalë sot një njeri i provuar 100 herë, që ka pasur mbështetjen e të gjithëve, që ka pasur promovimin e të gjithëve, ka humbur çdo palëzierë dhe çdo betejë dhe të thotë që unë tani jo vetëm që do mund Tramën, po do mund edhe Berishën, edhe Metën, edhe Agronin, edhe mua, edhe Sulon, edhe këta çunat që punojnë tutë kamerat edhe ata ato të gazetarë. Pra do ti mund të gjithë ai. Pra si mund tani të marrësh seriozisht një gjë? Dhe e mbylla për të thënë, të shikoni qëndrimin e fundit. Dhe unë jam i bindur për vete dhe po e them tani. Ktu ka qartësisht disa formacione opozitare, edhe ne që kemi qëndrime ndrysha, po jemi në opozit, po brënda njëri tjetërit kemi diferencime, ka parti që janë po ashtu opozitare, ka dhe formacion e ndimës qeveritare. Lulzim Basha është një formacion ndimës qeveritare. Pra, nuk është formacion se shdo t'i plot, nuk mund t'jetë do të në shërbim të plot, por është ndimës qeveritare. Po plotësisht, më shikojnë një dhe një që bëna për. Thotë që shtata është me madhe se 23, jam unë kryetar grupi. Thotë që unë jam kryetar i partisë, a jeshtë në drejtën e vetëmë, po t'ishte të kishte t'ishte treq nga kjo që mënduri, të bëndë i partit vetën është drejtën e vetë legjitime për qenë politik. Po së mund thotë që unë jam kryetari kësaj partije që nuk e kam shumicën, unë jam kryetari këti grupi që nuk e kam shumicën, se ka disa regullat demokracia. Kjo është të prishësh në momenti që ke një gjendor, ta prishësh komplet. Ne themi që ozotrinë, duhet diskutuar për reformën zgjedhore, ka një vite gjysmë së bëhet asnjë diskutim. Ne themi, nuk është e rëndësishme të rritën pagat e gjykatës kushtetuese, por të rrisim njërë pensionet edhe minimumin etik. Ai vetë thotë do t'i bashkoj votat me Ramën për gjykatën kushtetuese. Po ku është, ose se është as pjesë e reformës drejtësi, as pjesë e paketës ligjeve të reformës drejtësi, as nuk është nuk ka kaluar te komisioni posaçëm që është në komisionin e ligjeve për të bërë për dhe për të pasur si filtr çdo ndryrje në ligjet e paketës së reformës në drejtësi, pse i bën këto ky bashk? Pse e merr ky sot siglën ndërkohë që nuk ka kandidat Kukës? Ma thoni dot ju mua, se nëse ky kandidat i PD-s do kishte edhe siglën e PD-s sot, pa diskutim do kishte disa vota më shumë. Pse ja merr komisionerët sot kur nuk ka kandidat? Pse i merr parat sot kur nuk ka kandidat? Çfarë doni u themi më? Doni të rrim gjithë natën se do thotë Culo e monopolizon, po ta vazhdoj unë diskutimin, mund të rrim ja 3 ditë këtu për të thënë argumente dhe për të vënduar këto. Jo, se nuk do ta kthej në një gjyq të bashkës. Po edhe pse sigurisht është faktor që blem diskutohet kufitet për bashkimin e PD-s. E para këtu jemi, domethënë nuk po themi se pyetja pak me cinizëm themi të pranueshëm ishte që rreth bashkës. Nuk po thot njëri rreth bashkës, nuk ka shtruar njëri, pak të në tavolinë, nuk u shtruar. E shtruar një qekmarke. Jo, në kuptimin nga krau jonë që u përbalë. Zotit Saljani përgjith me kompetencë dhe e zavroj. Po, pa tjetër, po Zotit Saljani duhet të ketë parasysh se Basha dhe me Berisha kanë qënë deri në 2021 e njëta i gjë. Ato mëkatet që ka Basha që monopolizon
Po ne po themi tani më pas ku kjo ti thu 2021. Ne po themi këto ditë ti thua. Po se ti e kthe prapë. Po po themi këto ditë. Ai ka gjitha vesët këto ditë. Këto ditë, këto ditë. Ka gjitha vesët e Berishës, por s'ka ta gjëra të tjera. Po do të kemi Berishën. As vota ta të gjëra të tjera. Gjitha vesët e Berishës ka. Po edhe kështu. Po çfarë në shkollë politike ka përfituar nga gjithë kultura politike e Berishës, por s'ka ditë karizme as peshës mbështetje. Po, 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 po. Mbështetje ka. Mbështetje ka. Po ku e ka? Po ka një kandidat që thotë ka mbështetje. Ka mbështetje se ka votë votat e anti Berishisëve të PD-s. Pse kush është zotria, siç është zotria. Po ky është më Berishisti më nëse do, pse që i ka ky votat e Berishisëve. Ky është njeriu më Berishisti se për 10 vite më radhë. Ka thënë o zotri, ti ke një qendrim për të që për 10 vite apo ta them. Se ky për 10 vite më radhë ka thënë ty mua zonjës Vasili Agroni Blue Boys se diçka ka thënë ky apo jo. Ky ka dal 10 vite publik dhe ka thënë un jam kryetari, un do jem kryeministri çka puka sa li Berisha. Po sepse un besoj atë. Ky del tani publik edhe thot 10 vite më ka tresh për udë sa Liberisha. Po pse më Leshko është ky? Po një njerëz që gjen 10 vite publik shumë ato që mund tani të shfaroset nga skena politike për çfarë? Ti në vend bash ndrim për këtë thu ky ç'esh më Berishisti dhe që ka veset më të qija të Berishizmit. Po nuk ka virtytet e këtij bashkot. Po ç'esh kjo ç'esh çesharake fare. Cili ora më thuaj një gjë, cilat janë çndrimet e këtij, me çense ndjekti me çndrimet. Çfarë çndrime ka ai? Cilat pas ka më çndrime ti te ativo? Ai thotë që un ai ka qendrime si Berisha por nuk ka to që ka ai ai thot ai do të merrni votë çfarë thot ai apo jo ai thot do ta pronsoj partin do të përjashtoj ty që je kundër do jem kryetar kur nuk kam vota do flas vetëm për këto çështje të këtyre nuk kam asgjë te kush do më thon ti kur themi ju e keni përjashtu Berishën dhe përjashton ti ka mos e ti e kthen aty tek ai u më thën pronsimi partisë atëre ta kujun kjo se më zëm çmenda kujun opozita bashkohet mbi ideologji bi parime, bi moral, bi figura, bi ekip. Ju nuk keni as ideologji të njëjtë. Ne kemi ideologji të njëjtë. Kemi ide të njëjta, kemi qëndrime të njëjta. Po është me Ramon, ne kemi qëndrime, ne themi që ai ka qëndrim tjetër, ky thotë merrni atë. Ora ai është formacion qeveritar, ne jemi opozitar. Kjo është ndarja thelësore. Berisha është opozitar. Ju ndan, ju ndan. Po ti je Berisha me Ramon, edhe ne nuk do jemi. Ne po themi Berisha bën opozitë fort ndaj Ramos, ky bën përgdhelje ndaj Ramos. Berisha është në opozitë, ky është qeveri. Si nuk e kupton këtë ndarje, se këtë se kupton ato, ma thuaj çik, si se kupton ora, do të vi ora do të. Si nuk e kupton këtë ndarje zotri, ma thuaj pak. Po lëre më kjo se çfarë ore se ju e bëni me tifoz. Ti thu me Milanin apo me Interin? Unë jam me Interin, më plasë mua se çam bën Milanin. Po se politika kështu po çik keni këto dy. Të unifikuar. Kuj kuj këtë dëgjoj këto se jam shumë jam mësu. Ja po ta them. Ta thjeshtoj. Ne jemi kundër Ramës. Jemi në opozitë. Jemi me njerëzit. Po ç'a lidhe ka merr këtë? Po është me qeverin ky zotri po them. Ai un po them kushdo që është opozitar të vi. Po s'ke standard. Ti thon ç'është merr? Vër një kriter. Po mirë, e mirë, mirë. Ç'a kriteri? Do të bëj pyetje. Po hajde marrim atë, Bora Bilalin. Vër kriter. Se ti thon pse se marr Bora? Ka parti e mirë. Pse si s'ka parti? S'ka parti. Po është me qeverin më shtarja tjetër thelësore që si. Ka vota, ajo s'ka vota. Po si, po ka më kujt ditë që nuk ka. Ku i ka? Ku i ka provuar? I thua ti votave të. Ai s'ka një kandidat që thotë ka 106 vota, çka ke çuditshëm ti. Po ku i ka? Mos ka 0, s'ka 106 vota. Pa kryetar, pa fushat kishte 106. Jam, jam. Shikon se është i madh shumë. Ky thot edhe nuk ishte kryetar, edhe nuk ishte parti, edhe s'kishte njerëz. Po ku ishte po zotri? Ku ishte? Ku ishte ky? E kishte me Adi Interi. E drejtonte Adi. Shikon se ti je i madh fare, ti e legjitimon dhe këtë që ti thua dhe një hile tjetër që ky është kryetar, po ka vendosur të mos shkatroni debatin publik shumë më. Jo, jo, fal. Ora si e pranon ta shkatrosh debatin publik vetëm për arsye të debatit? E pranon ti këtë? Ora vjen një qendrim se po bën pyetje. Sepse ti e pranon dot këtë apo jo? Që dikush të ketë një tjetër, se sapo e the me kallauzë dhe e the si kështu si PS këtë, si gjë kështu kjo e kthi. Po ç'është kjo muhabet që se gjë PS e o burr? Ne po flasim për një gjë serioze ti thua. Partia Socialiste po, ne nuk jemi Partia Socialiste zotri. Këto gjë e bën PS-ja. Ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë zotri. PS-ja bën to. Fut një aty, bën një këtë, çka metoda apo? Edhe një herë. Keni një qëndrime komplete kundërta me Berishën që thua që e pranon po si keni një qëndrim që na bashkon si fakto. Ne jemi kundër Edi Ramës, ne jemi në opozitë. Ky është tjetra, ky ti thu pse s'bashkohesh me këtë që është me qeverinë. Jo, jo, jo. Po hajde bashkohemi me Ramën, pse shkojmë te ky? Shkojmë drejt për drejt po. Po se ti ke nuk ka. Apo shkojmë me Ramën. Shkojmë drejt për drejt ose tre. Nuk ka asnjë kriter, nuk ka asnjë kriter. Do të them un kriter. Po ka asnjë kriter. Do të them. Siç doli nga biseda, nuk ka asnjë kriter. Mirë, se di ku mbeten ju. Më thuaj çik cilat janë kriteret. Mirë, cilat janë kriteret e këtij? Më thuaj çik. Kush
për këtë themon gjë. Për faktorin kryesor të opozitës, që është zoti Berisha. Po jo, jo, ne na kanë dhënë mendimin e SBA. Jo, ne na kanë dhënë. Ai është i korruptuar. Ne na kanë dhënë një gjë, qendrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Që ne themi, duhet ta mbajmë qendrimin dhe do ta mbajmë. Ka disa njerëz aty që kanë këtë qendrim, ka disa njerëz kanë qendrim tjetër, po kjo nuk na bën ne që të lëmë Tiranën mbret këtu, se duan disa që ti lpije si ky tjetri. Fletërin brapa zotrik. Këtu un po ta them prapë, ti nuk do ta dëgjosh. Un po them është qeveritar të thuksë të bashkosh me qeverinë. Se bashkosh me qeverinë. Ju bashkon dy grupe për të qenë më me shumë vota. Si kuat 500.000 vota. Si kuat 500.000 vota, 500.000 vota, 500.000 vota. Po. Po mirë. Ka 106.000 vota, ti thua nuk i ka se proporcionali se zgjedhjet. Po si ka mos s'ka qenë ajo s'ka mban ky thotë çu pse s'bie ka mban. Ka fash anti-Berishisë në PD që nga 90-ta. Po, dhe do ta marrin gjithë të tjerë. Do ta marrin gjithë të tjerë që janë aty me gjyrim. Të gjithë të tjerë politikisht. Po nuk bën dot tonë një për qeverinë. Edi si thoni ju, një gjë ka këtu thelbësore për gjithë këta që i bëjnë këtë. A, në qoftë se ti thua ndul bashës. Ka vetëm 603. Jo. Është e lobuar. Po mos më thani degni deg se çfarë? Rritë Berisha të tuaj. Mos u i nga një deg në një deg. Jo, jo. Në rregull, jemi çndrit. Jo, po të them këtë gjë. Jo, as andej, as pse po bashë nuk e duam. Nga një deg në një deg. Nuk ka një qëndrim, nuk ka një qëndrim opozitar, është formacion ndihmës qeveritar, nuk ka vota, nuk e përfaqëson anti-berishizmin se është berishisti më i madh në këtë republikë për të gjithë ato që përfaqëson, nuk ka kontekst, është i provuar, është po një soi i akuzuar. Është po një soi i provuar dhe po të themi gjë për të gjithë, për gjithë se nuk e kanë për dy, por për gjithë që thon këtë tezën që ky do marrë votat anti-berishiste. Me qëndrimin që ka ai, njerëzit do votojnë për Ramën ose do votojnë për Pupacin. Jo, një sekondë, votojnë drejt për drejt për Ramën, ata çfarë regjia qëndrimin që ka Basha dhe komentojnë. Ta gjej pa qëndrimin. Nuk do të rreshtim dhe s'do të humbasim durimin ton për të ftuar çdo që të reflektoj e të jetë pjesë e këtyre vlerave për ata që kanë vendosur t'i trafikojnë këto vlera në këmbim të komoditetit të rrem politik apo personal, udhë e mbari qoftë në bunkerin anti-amerikan, Partinë Demokratike nuk e dëmtojnë më. Për ju të dy e kishte udhën mbarë? Deshët korrigjoj... Jeni dy nga ata, kam fjallën. Deshët korrigjoj zotin Saljani në një definicion se... Ky nga pasioni... Da, u bërë meme të një, ja. Kjo të një bërë meme. Gjek, markaj. Po mos ta nxjerrni. Po mos ta nxjerrni. Si mos të nxjerrni, po se ç'i bën në bilan. Po mos e nxjerrni më pas ana se është bër, se pavarësisht se është dhimbshë. Është bër shumë për të qeshur për ta marrë seriozisht për lera. Edhe ky është vetëm një bombash ajo, është shumë këto. Po patjetër, po bën gjithë shqiptarët më pas. Po mos e nxjerrni më në linjë të bëjmë debat serioz. Lera, me fjalët, se dera aty ku ka, se ka një lloj dhimbje tek opozita. Desha vetëm ta korrigjoj edhe një gjë, ëh. Ta marrëm seriozitetin me pak. Nuk e merë dot. Shikoni, bile të bërë atë bërë një marga, ja? Si mund të thotë e jetë gjë qesë. Shka si mund të thotë e jetë gjë vëse. Po të farë taj një minu, tani, kemi, ok, kemi seriozitetin. Se o më këtë jajnë të farë për qeshti, nuk i kuptoj. Ma të jarën që se lejnë, shfarë që është gjekë marga në qofë se arritë sa kuptash. Po pëse zë dhëmë se dhe i gjekë marga në përmë? Po po qeshë të ju, pra ju qeshë të dy. Shiko, tani, ja po të them unë, është kaj qeshë arake, pa vërshë se është dhimë shme si situatë, që ne meremi me një personazh që me butafori sillet ai që nuk është, sillet sikur është kryetari i PD-s, sillet sikur është kryetari i opozitës, sillet sikur ka në gjendor, sillet se e pa si tha apo rruga mbar tha se dëmtojnë dot PD-n. Pra ky është edhe i madhi dhe që na tregon rrugët, edhe që na çan shpatet, edhe që bën këto. Është e gjitha një situatë nëse e gjykojmë, po themi mos ishim të përfshirë dhe mos kishim një përfaqësim mund të qeshësh më të madhe. Po ta shohësh pasaj se si e keq përdor qeveria bën situatën e dhimbshme dhe tragjike. Pra keq përdorimi kësaj situate nga qeveria bën situatën tragjike.
Kjo në vetvete është një situatë komike që mund të qeshësh edhe me vërtetë është vështirë shumë ta mbash qeshur, e kupton? Tani pavarësisht se qeshura është ngjitse, ka detyruar të qeshim gjithë tani në studio, por ka një gjë, pra çndrimi i bashës. Ço qeshë tani? Po duhet të fare. Tani nuk qeshë kontra. Çndrimi i bashës është ky, për ta vulgarizuar çështjen, pra për ta thënë sa më thjesht të kuptueshme, un jam i linjës amerikane, gjithata atje janë anti-amerikan. Po kjo nuk është me vetë. Këtë që shikë. Po kjo nuk është me vetë. Që se dhe këtë me pëdëne, kupton, është ka ngell një top. Që se shë sa një arë, atje dhe të janë pëdëne, nuk i dëmtojnë me pëdëne, letikin u dhe ambarë, po që dresin të ambaj qeshë. Sa të e lëtë. Të një mbaj e një mbaj. Po pasaj se unë isat korrigjoj Salianin dhe përfundu një laritet, po unë nuk mendoj që është zari i Diramës. Kryeministri është i zënë me shumë punë dhe më duket sikur ja ka delegu varësve të vetë. Do të thonë, më ngjat më tepër që shefi i tij është ministri i brendshëm Tavlanti. Po këtu tregje mund të jap të drejtës. Edhe unë gaboj. Keni kontradikt madhe. Po, për kaç kaç doja të thëroja. Okej, nëse se nisi. No, shmendon për filialitet. Qëndron? Qëndron bashkë me tragjikën që tha ai, domun të dyja, dhe varet çan ndjeshmëri e ke, te komike apo te tragjike. Un kam shumë ndjeshmëri te tragjike sepse un shoh që në fund fare e gjithë kjo është në shërbim të një të keqe të madhe që është Edi Rama që i ka për mua është ai regjizori i kësaj përçarje. Kur bashkë thot udhën mbar se s'na dëmtoni më. Tashi këtu që është. Po çeshit. Mos e bëj çeshit edhe lupën. Sa i thash tragjik. Po qëndroj ke tragjika ti. Po mos e bëj çeshit edhe lupën. Ja un ka çam për çeshit. Pra tani. Mos ta kthe prapë ti dyja. Ti dyja e bashës. Ka ngelin grumë unë njerë që mund dëmtohet ma. U dhe mbarë është të dëmtoni ma. Ajo shkatruhe ka hangë në drejtë që është bërë të të top. E të të dëmtoni me ikni. E kupton? Hajde analizoj, bej analizë tekstit. Sulla të kem betur. Zaloshni, apropo, do vidhe këtë ty, pa tjetër, më thuaj. Më thuaj, më thuaj. A një element tragjiko komik në atë që thot ai, se ai merr pozat e një profeti të zemëruar, si kur është Jeremia që po thot sa i vetmor është qyteti, që njeri ishte plot njerëz. Nuk ka kapacitetin që portretizojë atë lloj figure. E por ashtu, në emër kujt po flet? Po flet në emër të Amerikës. U dha mbar në bunkerin amerikan. Çfarë do të thotë kjo? Ky është ai që vendos se kush është bunkeri amerikan dhe kush nuk është. Është ka element tragjikomik. Po ti isha në studio do kisha qeshur edhe unë po. Jam larg, jam ja 7000 lekë. Qeshur, qeshur. Ndërherë të ralla që qeshur shumë opën, ëh, se në zakonisht në opën tonet janë shumë të larta edhe intensiteti i debatit ka tjetër karakter. Një jep vetës një lloj rëndese që nuk e ka. Kjo është ideja. Sulo? Nëse se zotrinë janë pale kundërt e Zotit Bashë, janë kundështarë gati politik tani, prandaj është edhe hilariteti, sarkazmi i tyre është. Politikë kemi Tiranën, po kush çeshim e marrim seriozisht. Edhe me Zotin Bashë, jo, i kanë një më keq, do të thënë, duke quajtur renegat, duke quajtur renegat është më keq. Me thënë, duke quajtur trapa, ju apo tani dalë fort apo nuk çeshim. Djathës mbaroj, nëse s'ka përfaqësues këtu, nuk është pastaj. Është qeshur pak në pak në mbi mbas shpinës, si më thon, nuk është përballë. Nuk është përballë, ti e merr seriozisht atë? Jo, shikoj se çaj marrën seriozisht, apo unë ne debatin e kishim. Debatin e kishim. Po pyet, ti e merr seriozisht atë gjë? Po e morën seriozisht, do ta dëgjoj njerëzit se s'ka ndonjë gjë. Shikoj. Të duket serioz ajo. Un mendoj që ai Basha, do të thon Partia Demokratike e Vulës, se ka as ata je fakultet dhe këtu shej fakultet po se ka vulën se vulesh duke diskutuar me gjykata po se ka vulën se është diskutuar edhe kjo nuk asnjë përkohësisht po ta them përkohë me apel po pse thotë do të se diti që është me Ramën mund po them një tjetër për çfarë po ti ka vulën pse sepse e diti që do të jap Rama se vula sot nga ana nga pikpamja ligjore nuk e ka asnjë pal. Pse ti e merr të mirë qenë se kse është me Ramën? Kë regjistroi këtë gjë? Ne këtu e marr seriozisht. Kë regjistroi këtë gjë? Po çfarë cika? Ora ja po ta them unë. Kë regjistroi këtë gjë? Pse?
po thoja t'ia themi të vërtetën pra. Kë QZ-ja regjistroi për shkak se në regjistrin e partive, ky zotëria që sot janë dorëçuar, tani u doroq nga dorëçja. Dhe mbeti regjistruar, por nuk është regjistruar pjesa tjetër. Mos e merr kaq seriozisht. Pra, ana tjetër, po jo më seriozisht ta kuptojnë njerëzit. E di pse u regjistruan kë QZ-ja, ta them drejt për drejt. Ja, do ta them drejt për drejt sepse do ta them pse u regjistruan në emër të tij, sepse do Edi Rama që të jetë ky. Se ky s'ka as kandidat as parasysh, do të qeshin prapë me këtë. Një parti për rekord Guinness. Kërkon të regjistrohet, kërkon të marrë komisionerët, merr edhe parat, pasaj s'ka kandidat. Mos qesh edhe këtu, edhe merr me seriozitet pasaj, se unë këtu nuk qesh dot, sepse këtu ndihmse. Unë debatin nuk e kam me Bashën, po të thosha. Fare. Po ti e ke me publikun, ke një qendrim publik, po themi në këtë çështje. Qendrim publik patjetër, ka për çfarë opozitë? Për atë çështje, keni një qendrim. Ka për çfarë opozitën? Po fare për çfarë opozitë? Di pse? Hiç nuk është. Jo, zero. I shërbim. Sot zero, se sot është me qeverinë. Po çat pret, e kemi bërë këtë debat, ne kanë qenë 50 veta, ju na thoshit ne, ju jeni opozitë rrugës, thoshit ju, ata janë opozitë parlamentit. Kjo s'është era parë që bëjmë tunë, mos janë taktika të njohura nga Rama. Jo, por në publik, në media, a e kemi bërë këtë debat zonja Vasishi? Ka pas shumë njerëz që thoshin ju që lat mandatet jeni opozita rrugës, këta janë opozita reale dhe këta janë përçarës, nuk patën valencë politike. Unë them që ky ka shumë më pak se ata, sa aty kishte personalitete më serioze dhe më shumë trashëgimi. Këtë do shikoj deri tani. Po thonë se kemi parë 100 ca mijë vota. Ku i kemi? Ore ti thu, është 100 mijë vota kaqësisht. Do ta them tjetër atëherë, po kundërtesë, po ta marr, po ta marr tezën tënde të vërtet, ja ja them antitezën. Fakt. Nëse ka marrë 120 mijë vota ajo parti, ka marrë se nuk e qenë ky. Tani që u kthye ky do vej parashikim. 120. Parashikim. Po si e kanë parashikim? Po ti po ja fut kot fare po e kthen. Ti po thua do të ketë. Po ku i ka vota kush ka qenë? Si mund të ketë vota? Mirë, ato janë votat e Zotit Dagon Xhekmar. Ore, ta thash me cinizëm, po ti do bashkë ska qenë. Po pse se ato të dëshisë të votuan 160. Jo, janë Dagonit ato, sa Agronin nuk e qenë. Kuptohet cinizmi. Agroni nuk e qenë te kjo blede, janë votat që ka marrë Agron Xhekmar. Po tani do vota. Po si te ju? Po te ju. Pse të vjen te ju? O Sulo. O ai është i çishtë thotë çfarë do bëjmë ne brate? Po Sulo tani një gjë, ja më mendim. Po për çajin e dorë kurse. Po pse Berisha? Nuk është do bëjmë gjyqin e Bashës, po është faktori i debatit. Ore Berisha, është po merresh me Berishën ti. Jeni pjesa më e madhe e opozitës. Po pse kanë 100.000 vota? Po pra këtë na thuaj atë 100.000 vota. Si prandaj do të bëjmë? Atë pra tash bëhemi dot me qeverinë. Ti jap një shpjegim që më nuk kush e bë Sulo. Të kisha të kisha Sulo. Mendim se më me qeverinë ta thosha Sulo. Ti jap një shpjegim që mendoj se është i dobishëm për Tyrezën. Po. Unë besoj që si zoti Saljani që votat janë vota e kandidatëve, votat që vlejnë. Në zgjedhje lokale që mund të konsiderohet vot politike, por po e lëmë një anë dhe marrim këto 100.000 vota, 103.000 vota, 6.000 send partisë. Ka qenë një situatë krejt tjetër. Ende në ke dhe sondazhet më zonë gjithë marrë, ke sondazhet më aqë. Cilat? Ende në zonën, ende në zonën e asaj që konsiderohet partia zyrtare para 4 kurishin zgjedhjet në maj, kur i bie në prill, maj, në prill, ishin ende dhe rreth 30 sa deputet që rrinin pak a shumë në atë zonë. Dhe ato vota në gjithë Shqipërinë si janë marrë votat lira në inerci pa kërkuara, janë dhe vota për këta deputet. Tani, atje kanë ngelur 10 deputet. 10, 11, 9, nuk e di saksi, 7, më duket zyrtarisht. Dhe kemi një grup të madh deputetesh janë spostuar dhe kanë hyrë në bisedime në një mundësi eksplorative, le të themi, për të tentuar bashkimin e opozitës së pak në parlament për të parë formula të tjera për te parlamentit. Dhe këto vota nuk janë më aty. 100.000 vota, mund jenë shumë më pak. Po e bëmë një diskutim, tani se të di. Jo, ndeshë kosha këtu. Mos e merrni si tabu. Na debatin që do të tek kanë të punojnë 100.000 votave. Unë them me si jemi ditë në latë fundit të dua. Por jo, unë po merrja vetëm me këtë, vetëm 2 minuta. Unë ne po merrshim me zotrin se bashkë me Berishën se duk që Saljan sikur nuk e nënkuptuam ose nuk e tham të remisionit. Ne po merremi me opozitën më të madhe, i thash në fillim, më të fortë dhe reale. Çështja e Berishës. Ta kam thënë që në fillim pse ke dëgjuar. Dhe ju që shkuat, pritës s'ka mbaruar, dhe ju që shkuat, ne mendojmë se opozita po fillon po kompaktsohet dhe po bëhet, po kalon nga kriza e vetë. Sot e 3 javë. A shkon që desh këtë debati që të binim dakord? Si? U desh këtë debati? Pritës s'ka mbaruar. Sot e 2 javë, unë mendoj se ato pikpyetjet që ka vënë zonja Vasili janë më shumë se pikpyetje. Nuk është realizuar. Se ju, se për ato që thaë. Të kundërshtojnë këtë pikë.
Opozita në parlament ka dimension tjetër dhe energji tjetër këto tre javë. Pra parlamenti nuk mjafton. Parlamenti, parlamenti është baza, është grup parlamentar në ai, fillimi është baza politike. Po nuk mjafton se si grup parlamentar në ai. Tek njerëzit kudo ne për Shqipëri. Ty të bëj një manovër Edi Rama të japi ti Bashës kryetarin e grupit. Po nuk mund të donë dot, se s'ka si po e bën me bën kështu. A kështu thoshi ti? Ora i mund të vëjë atë dryrin. Mund të vëjë atë dryrin parlamentar, komisioner. Mund të vëjë politikën apo pastaj të hyni më në parlament. Po tani nuk mund shkojmë deri në këtë. Unë kam me ju, unë kam me ju, fokusi xumi është e ju. Me duke qenë fokusi dritat janë te ju, është ideja domethënë që shikoj lëvizjet e këtij grupi që kanë qenë mes janë mirëpritur nga qytetarët. Jo thjesht nga militantët. Nuk di kërkoj. Edhe zoti Berisha, unë mund të kërkoj ndihmë zotit Jack Markaj edhe të firmosim të dy ne një kështu të bësh nesër sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Ta firmosim, ja firmosim. Hajde qoftë. Sula. Po. Sula prit. Prit Arion Sula. Për të vetën kokë këtu tre. Zotri, çoje firmosa dhe ti. Je sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Urdhro. Zotri, thuaj na e ka ma ka dhënë në kryetari i parlamentit të Shqipërisë dhe ai kryetari i grupit parlamentar fundas. Zotri, ke u brugur. Ore, me shkon nesër je sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Se çu i bën kë letra? Kur i vao? Po pse me letrat e ti bësh? Po ky e disa takoj ditën se besoj edhe ti. Zoti nuk boja takon se rre shumë me njerëz. E disa takoj në ditën e besoj takon zoti nuk boja. Je këtu për debatin. Unë kam qenë president i Shteteve të Bashkuara. Unë kam kandiduar për presidencë të atë. Sa takoj këtu, se me këta do merresh ti. Ora, merre je sekretari për gjithë shtetin. E po pastaj nesër nisur për Bruksel, edhe thoi e ke gati. Ju ke vaj drejtë do mendo sonde si do zyrë. Shko zotre. Edhe mendo si do zgjidhësh konfliktin me Ukrainën. Me të luli. Me këtë letër me këtë tonë mos i soi është ne po pse ti përjashton që mund të shmendim edhe në një ditë. Po mund të bëhet edhe ne bëjmë sopa letrash ti e kshu ai është ashtu. Un them do të zgjidha të konfliktin në Ukrainë. Ky do të bëjë të Rusis. Ai do të bëjë ai të çu. Po tjetër më atë po njëjë në realitetin. Po ti shënon shumë mirë, shumë mirë që ndryshuat. Pra, jo nuk kemi çën bashkë, edhe do ta them shumë mirë që ndryshuat, nuk kemi çën bashkë. Sepse tani do të vetë flas ta shpejt prit, prit mos më ikte kjo. Nuk kemi çën bashkë dhe ti e di, sepse në momentin që ne bënim betejë me Saliun dhe dështuam sepse ky ishte më të. Edhe por këtë vit betej fare ky ishte me Berishën. Dhe në atë moment nuk kemi qenë me. Po politika është publike. Le, po çfarë bëri publike? Ora ky s'doli 3 muaj vendet. Ora ne mbajmë qendrime publike, mbajmë edhe sot. Ky s'mbajti qendrim as atëherë as tani. Doli në njëherë këtë bënte betejë kundër Sali Berisha apo e bëm në betejën. Po, unë e pranoj. Po, ne bëm betejën, nuk e fituam dot. Ktu jemi, politika nuk është për një ditë dhe unë qendroj qendrim. Shumë të drejtë që duhet të seriozisht. Po pse një njerëz që s'ka dal 3 muaj bën të betejë, çfarë mendoni? Ky thotë as atë kemi qenë bashkë. Po thua që Berisha dhe Basha ka qenë bashkë pas pushullimit. Se ka pasë seriozisht një ditë. Ja shka, ta pranon. Ka qenë teatër. Po ti e beson te apo jo? Ka qenë teatër. Unë nuk shkau fare po ta them. Unë atë kam thënë çim kryet e erës. Ka qenë një njerëz që bën të betejë, që ishte Sali Berisha, një njerëz që u mbyllës bën asnjë betejë, që ishte ky. Kujt i shkon? Këta e përçojnë me këtë pozitë. Po politikë, po them ja kjo, po them në qendrim, pra njëri bën të betejë që ishte Sali Berisha, pavarësisht Kosovës, jo mos po e treq, po e seroj fare. Ky rindë zyrë. Kush e ka pas betejën? Po bashkë është jesh bashkë, ç'do thot? Mos jesh kundër njëri tjetrit seriozisht. Po bësh drap. Po seriozisht, po qendrove në zyrë si seriozisht. Kthe ja fiks këtë po them. Pra ka qendruar zyrë, nuk bën të betejë, rrinte, thoshte unë kam kështu, unë kam ashtu. Kjo është mos bësh betejë, pra ç'do them unë? Ka një pyetje, do ta mbyll me Lubonjën se sot se si më duket, kështu sikur nuk po ndërhyn dot në këtë debat jo, tonë të larta. Ka shpresë Sali Lubonjë? E, kjo, do më debati duhet të ishte këtu fokusuar më shumë, do më në... Duke parë të tonë, të atë që të tanë, pra të shfarë të shijet të la. Duke parë se qa po ndodhë, edhe qa diskutojmë këtu, se të shi politika ka dhe afate. Do më në, Luzim Basha ka 8, 9, 10, sa thonë deputet, me që që nga dha që qartë, asë unë s'po e them të qartë, edhe fletë si kur do fitojnë 2025-ën, paka shumë. Qarë do ndonë 2025-ën në këtë situatë? Nuk flasë, nuk, unë e quaj komplet që 2025-a do të gjejë opozitën në këtë situatë, të përqarë, dhe është do më fitorja e Ramës, posë ndodhi në gjë e madhe që në skandal nga ato që të veproj drejtësia, ku dihun si kur të vepron të drejtësia, mund të nëzirë dhe jam Ramën i ashloje. Po jo këta, themun, por s'ka shpresa. Jo, shpresa është kjo që ta rritë kuptohet
se një nevojë shumë e madhe, se nevojët e këtyre, kush drejtoj për dënë, kush e shu, do të arritë të bashkoj qoftë edhe me partitë tjera. A bëhet kjo? Këtush, a bëhen do të shqiptarët bashkë për një çështje më të madhe se vetja e tyre dhe të sakrifikojnë një interes të tyrin, të kryetarllëkut apo të dyqanit apo ku diun, për një interes më të përgjithshëm, që për mua është demokracia. E bëjnë do të shqiptarët këtë? Në këtë lojë, kështu si është lojë gjertani, unë shof interesa personale, nuk them kuptimin vetëm banal me ekonomike, po nga njerë dhe këshu. Të karierës. Po edhe të karierës, e kush do bëhet kryetare, kush do bëhet këshu. Se edhe këta, për shemu, edhe këta janë të gjithë, si satelit janë këta, të ndarë. Agroni, Saljani, sotë sjemi këtu. Ndo është të kanë ambicjet e tyre, po mirë ambicjet e tyre, okej, kanë drejtë kënë ambicje, po. A e në gjithë do të realisht, a në gjithë do të diqka? Nëmër, a i lideri që duhet dalë mbi Berishën, se nëmër, një lider që cakton Berisha, është pra problem. Këtu duhet, mundësisht, të dalë një lider, se një lider edhe duhet, s'po them se, po të dalë një lider që edhe të mos ndjehet si i Berishës, po edhe të mos jetë armik i Berishës në emër të ati bashkimit. Sigurisht, kjo është formula duhet. Kjo është formula. Kush është, nuk e di akoma, se di. Pyetja është, a mund të jetë bardhi ky? Po mund të jetë Zoti Saljani, mund të jetë bardhi. Se di, po a unë shofë që këtu atë që këta kanë ambicit e tyre, dhe ambicit e tyre pau sa të realizohen këto që eliminojnë njëri tjetrin, Edi Rama është shumë i qetë. Zaloshnja? 2025, ka shpresa jo, 30 sekonda kam. Je dakord? Ka shpresa në qofë se ndryshon, ka shpresa në qofë se ndryshon mentalitetin. Po mentalitetin nuk ndryshon. E pare gjë që duhet bërë, është që duhet ndryshuar absolutisht ligjë elektoral, që është një ligjë i cili është bërë vetëm për kryetarë të partive dhe këto cicmice që bëhen aty, që mbajt partia me gjitha format dhe mënyrat, janë rezultati ati ligjit. Të dy deputetet ka qenë atë, nuk e ja nuk kanë qenë aty, sa është e 2008-es. Por, a do marrin veprime që diaspora të futet të bëhet pjesë e garës, ose të votojnë? Kush është logjika që pjesa më vitale e kombit, që nuk kërkon asë një lojt tenderi, nuk kërkon asë gjithë që ti marrë Shqipërisë, vetëm që ta ngrej lartë si emër, dihet jashtë. Një nga kolegët e këtyre e të dy deputetve ka shkruajtur atë ligj. A kanë bajtë i thonë njërë pëse këshu? Ku ka shku? Pëse e lënë anash? Një nga kolegët ka shkujt atë ligjë. Zoti Bylyk Bashi ka shkujt ligjë. Shkjo, ne kemi të përgjigjen pak të kjo, nëse mundët. Unë nuk kamë minuta, doja e thjesht në parimi gjë, po me qënë sëpë. Parimi, eni, se të kalia e fundit, parimi është kjo. Në qovë se ta nuk ndryshon mentalitetin, në qovë se do vazhdojmë prapë me këto, të bëhemi pa ide dhe pa ideal, gjendja do të shkosë si çështë dhe të bëhet edhe më keq. Cela një okay, po zot në detaje. Vetëm 20 sekonda. Unë mendoj edhe madje do të shpreh, ne jemi treq nga ambicie. Edhe madje edhe kemi lënë funksione në funksion të këtij bashkimi, s'pare. Se ka shumë rëndësi dhe kjo që tha zoti Lubonja. Ne nuk po hyjmë me ambicien që se këtu mund të me kushdo që është politika ambicie. Po tynim gjithë ne që duam ne tani të gjithë jemi të drejtojmë. Pa diskutim që nuk do arrijej në këtë konkluzion ku jemi, ku ka një front sot të caktuar opozitar me ngjyrime të veta. Ne jemi treq nga kjo. Së dyti, në raport me ligjin zgjedhor, duhet pa diskutim një sistem zgjedhor, e kam thënë më përpara, nuk është qëndrimi danishëm, në mendimin tim, proporcional, kombëtar, me lista të hapura. Por kurse si me prim, sepse pse po e thotë sot, pse kundështon dhe dije ish kryetari i opozitës, dhe sot një njëri pa parti, po që del më veda. Sepse interesi Ramës është këtë një sistem zgjedhor me prim, pra ta shkatrojmë fare demokracinë dhe ne këtë duhet ndalojmë. Nga ana tjetër, ne kemi propozuar, do propozojmë që vota e emigrantëve të jetë, po e quaj kështu diasporës, ose po e quaj emigrantë për efekt të komunikimit, të bëhet pjesë e domosdoshme. Kush e ka penguar? Nuk e ka penguar PD-ja, nuk e ka penguar një kolegu jon, e ka penguar Edi Rama nëpërmjet Ministrisë së Diasporës atëhershme, që thoshte që duhet t'i regjistrojmë një herë thoshte, se ka qenë bësh kryetor. Ja po ja u them sepse u bllokua, sepse than që duhet i bëjmë regjistrimin e qytetarëve shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë nëpërmjet Ministrisë së Diasporës. Ndërkohë që ne themi, është thjesht se janë në regjistër, të regjistrohen, ta bëjmë sistemin e votimit me një zonë dhe të vinë votojnë ose të votojnë aty ku janë, është thjesht farës. Në një debat tjetër, teknikë i rëndësishëm sigurisht për të kuptuar dhe se si do të identifikohen grupimet, por një debat tjetër. Faleminderit
Zalosha që ishe me mua, Sulo, Lubonja, Gjekmarkaj, Saljani, suksese. Edhe Sulo, suksese në kryetë të NATO-së. Të NATO-së, sekretari NATO-së. Po më firmosëm me agronin. Suksese, Sulo. Dhe në rënë kasë, suksese. Suksese, Sulo. Suksese, Sulo. Suksese, Sulo.